të prisnit? Ue, më doni të andej? Më doni të përbal? Qa energjie më bëhet të andej? Jam e bindur që kërcen kamrat dhe këptohet që gjithë kjo duar trukit e nuk është për mua. Êshtë sepse të ftuarit janë pozicionuar sonte. Me gjitha të unë kam një arsyet veçant që sonte të ha programin nga orkestra më e mirë e Shqipëris. Më e talentuar, më e famshme. Orkestra e shiko kësh luan tashme. Sonte? Okej. Okay. Shijojeni se është për ju. Mirë, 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 mjafton, mjafton. Prit, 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 prit. E bëjmë kështu, pra, me qenë se i doni kaj shumë, i bëjmë kështu, nga i parit e ki fundit, i përmëndi me emra, dhe qohen në këmë dhe duar trukit e një nga një. E bëjmë kështu, Bledar Seku në kitare. Arjan Gjici në kitare. Lant Fusha në bateri. Hektor Duri në bas. Për herë të parë sonte, do përshëndesim në këtë moment Bledar, përshëndesim Mitat Larën, se unë e njofë me emrin Tati, i cili ka qenë 17 vjetë pjesë orkestrës. Më shumë se unë. Ma pas kanë kaluar. Tani, mbarua me ju. Pritë se do këtem të këti. Këtem syt nga pjesa nga gjysma tjetër, po aqë e rëndësishme. Ergys Abdyli në piano dhe në tastier. I mbarui fryma të shkretëve. Ines me Mishara i në vjollë. Shme të saj, Jona Bodinaku në violinqen, Roza Lastri në violin, dhe Eriola Gjici në violin po ashtu. Një sekund. E di që i doni shumë fort, po duat të di, Gjici ti, Gjici ti, qa jeni ju të dy? Janë burë grua. Edhe e marrë vesh sot mas 4 sezonesh? Hajde pak, e di pse, se në këtë periudhë pandemie, kur e kemi të pamundur të dhurojmë puthje, një çift mund të adhuroj një puthje me gjithë dashurinë më të madhe. E ja, ja, ne ja. Që do të kemi sonë të janë, më nga trojnë me gjithë të ullërima u bliku, Bledar Bajrami në klarinet dhe Sajmir Fusha në perkusion. Prit, një sekund, një sekund, se dalova një mbiemër prap të njëjtë. Ju të dy jeni burë, jo, jeni vlezër. Jo, ju jeni vlezër. Ne të dyja të bëjmë motra? Na, jena motë ti motra. Jena motë, asa bukur. Mirë, unë barë. Qa e keni gjithë energji? E di që e keni gjithë energjin se janë tëftuar e të pozicionuar sonte. E di që me zi po pristi, të shini të eksaluajnë, s'kemi gjash, kemi te tëftuar dhe për herë të parë, kapitenet e mi janë të pozicionuar në vënd. Flori dhe Rezi, fjalla për ju! Falemdej, Luana, falemdej që nga kalove linjën këti në studion tjetër të Shikoku Shluan. Me njerë, unë do filloj të ftoj të ftuarit e mi të sot, që sot e janë shumë të veçant, e ftuar e parë që kam të nukra, është një artiste shumë e mirë njore, e cila e qanë, e mytë muzikën live, e bon natën në ditë, ajo është një ishë në zënë se palatit pionerve, pra me e Era Rusi! Mua më fali, po më ka bo me qajtë se jam prejkë valaj, është orkestra më mirë Shqipëri. Një jetë në Top Channel dhe një jetë dhurojnë vetë martin e vetë dhe janë artistë. Falemdej me një.
Më falë, po pëse s'qenë këshu për mua aty? Po se artistët i personin gjithë pas vdekjes, dale, nuk i personin e ri para se të vdesin. Mirë, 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 ej, do qeshëm sonte. Do qeshëm sonte. Falimderit, janë emocionet vërteta. Akë të qunë, saj papare që ku është më është kërë rezi jonë. Na bënd të qeshën, na bënd të qajmë. Janëm fjallën Florisat që soshti? Se presin dhe pak të atëftuarit. Flori, dhe në fund, e të vazhdojmë. Falemderi Luana që në alej linjën të në studion tjetër. Iftuar i dyti skuadrës Kuqe është një artist i cili ka fituar shumë qymet para dhe është një artist i një kategorie që s'pare të gjojmë do të shumë kote fundit, në mungon shumë dhe aji është mentor Haziri. Sepse nuk ka... Nuk po bëhet më muzik, nuk po bëhet shumë muzik e mirë këtë e fojnë, me thënë drejtë, na mungojnë këngët që ka pas bërë mentorin, me thënë drejtë, na mungojnë. Do i rikëthejmë sante. Do i rikëthejmë sante. Mirë se erdhe. Eftuar e tretë është një piktore, është moderatore dhe së fundi dhe autore një libri fantashkencor, të cilë me zi pres të lexojmë, dhe është Albana Osmani. La Cherchine et la Tourte është një rapist i cili kote fund është bërë shumë i famshëm me titullin, me hitin Betohem, dhe ai është Bardhi. U kompletuat? Më qa keni që sa njëri kompletu sante? Pa unë përko! Oke, e mori skenë. Bigabin tim personal, hajde! Dëgjo! Halo, vini. Nuk e ke sot, e dipse se ke sot nga regjia. E ke live. Njëll, ka ku që live, hajtë në të tek. Ndërkohë jam gjithur me një shokun e burrit modrës. Jemi rridur bashk, shpat ka sapin. Gjogere modele e talentuar. E klikuar nga shumë njerës të gjithë mbasurës 12 apin Instagramin Aurelës. Zemër është për mirë, zemër. Sot kanë filluar për në heqin farë. Ashtë fut në rojnë sot e rejnë. Aurela Ota! Shoqa i me gjimnazit që i ka mësuar historinë në konë. Asa u treme se kujtove që. Bjanga Blogere, shumë e një orë të gjithu e njivni, Bjanga Ceka. Okej! Jemi rehatuar! Ore! Qa keni pirë sonte? Unë thot Luana, që ngretë dorën jo, jo se... Unë u ziva për të punë, a kupton? Ti bëjmë qefin portaleve, zemër dërë... Kemi energji sot, kemi energji? Yes! Peri! Pika, pe Flori, kemi energi sot. Ata jo, Flori. Njepi një qik, i ketë lodhër, vla. Ska kjo? Dëshon. Kampën. Okej, qëtësojemi. Ulemi, qëtësojemi, ratojemi. Më me pak energi sonte. E ti si janë ata si Luana, Luana, ti si janë. Më të gjoni mua, pri pak. Zoken. Ala. Zoken zë dërë nesër. Okej, do toni ju, pse e kam trupën e banditit të Top Channel me vete këtu? Nuk është se po më mbrojnë mua. Ne nuk fillojmë do të programin pa orkestrën dhe Fifin, por nuk fillojmë do të programin pa banditit dhe pa trupën e banditit të Top Channel. Pse? Hajte njerë, funksionohoni. Loja e parë është shtu. Kemi realizuar se bashku me Zalinin dhe me Olën, pëse që shohene pak më kërpara, se jeni shumë bukra për qëndruar në braba meje. Kënë, Zalinin me Olën, janë shpia da, aha, balerime. Këta jeni më kërpara, Zalinin me Olën. Shfarë bëm ne këtë bashku me Zalinin dhe me Olën, bëm që në këtë sezon të 4 të kemi një performance për Shiko Kush Luan, që ishte kjo kënga e dedikuar për emisionin, dhe nuk e tham kur, është episodi 8, po më dijen së kur jam në episod të parë. Bëm një challenge, tani tëftuarit duhet të shini
Sepse janë gjithë muzikantë, vesh muzike kemi, të kërcejmë, dim shpat, a dim të kërcejmë. Ha? Ja. Si kërcejmë? I më suan të lëmë. Okej. Unë dhe trupa e baletit do e kërcejmë. Ju duhet të ashini dhe pasaj do vini grupe, si lojë të parë, kush e performon më sakt, fiton 30 pikët e para. Aurela, do kërcejmë, se dim që kemi qef të kërcejmë. O, Luana, po si ka mundësi i marbërëm? Po një herë, mi gosë, thu një herë, rez, veleshnja, ti fillon lojën me 50 pikë. Dhe unë për zotin, po s'ka falë 500 euro, vetëm bëjë njërë. Ti mi falë njërë për saj! E, saj shuar! Okej, jemi gati, do kërcejmë, gati! E, unë si mbajmë në divizjet. E di, unë mirë. Poziciononi ju, se do ju kopio juve. Ma shdo unë njërë për para. Muzikë! Mësojeni në shtëpi, dheri javës tjetër, realizojeni... Po, si të mos përkoni nga Luana, se kërceu ajo... Jo, unë, që a bënë balerinat më sakt, në bëni tak dhe herës tjetër dhe jeni ju që do shfaqeni të këmë monitori joni madhë, do shojmë se sa bukur kërceni. Tani e ka radhën skuadrat. Skuadra e kuqe. Tani, regjia, të lutem, kape një momentin që... Që fillojnë kërcimin, që fillojnë challenge, gjë pjesën e parë. Në kërcimin. Rizit i eki pastaj. Nuk kanë ndryshu fare, Albana. Ka që që tjetër në shtu. Ne jemë shumë shpirë programit. Ne da qajmë dhe njërë bashkë blasë. A qa për qatimet. Mirë. E, prini kamera, dhe lutëm e. E zemër, 900 lekë për këtë që tash të parta. Prije që në. Do filloj, do pozicionohemi në mes të skenës Bardi. Nuk e ti, Rezi e ka qërjen tu skenën si po gjithmonë. Do rahatoj, do i bine energjitë dhe pak. Në mes të skenës. O, dhe kemi dhe trupën e baletit? E dhe trupën e baletit, pa tjetër, pa tjetër. Unë bëhet të saltërën, shletën, nëse për gjithën. Muzikë! Mendor, kërceve sak? Kërceve u mundove. U mundove. Era? Me ti me në po. Ka njësi për e rënë parë, pa prova. Que, shofëm grupin blu. E kaluat. Prit njerë, do shmëndajmë pikët në fund. Shofëm grupin blu. Ku e keni kapitenin? Tani fiksi. Linja për ju në studio. E a njerë, të gjithë, të gjithë. Po, para, për para, për para. Për në direkt në shumë. Muzik! Luana, e di si ishte për skuadrën blu? Kur pam skuadrën blu të kërcy, kur pam skuadrën blu të kërcy, mund duke si vërshinja në një gjë me slow motion. Jo, ishen kështu. Jo, ishen kështu.
Jo, jo, i ti përshpati. Shpati ishe shumë mirë. Luana, shpati ishe shumë mirë. Unë nuk e kuptoj se si nuk e ripërsërit e performansën e tia. Jo, shpati do bëjnë një tjetër. Shpati ishe gjelos, nga filimi. Shpati, një revizje jote është këthyrë virale, po kopë, ti nuk është e ke për me qëllim atë që bënë. Atë revizjen. A mund të vishë këtu ta kërcim gjitha atë revizjen të ndë të lutem? Do vini? Ajo qëhet... Hajde, hajde, Aurina! Bianca! Ajo revizje qëhet pastrimi tokëzës. Pastrimi tokëzës. Se këtë të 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 të. Aladini fërkon të lampën, shpati fërkon të tokësën. O, shpati, kjo është kërcimi ju të original. Kërcimi original. Po, ti është kërcimi virat pa pritmas, nuk është e ke për enkas. Pa pritmas, jo, jo. Ti kështu kërcen me zdo këngë? Jo, jo, zdo këngë, fillimet e para, he? Tani, nuk kërcen më kështu? Me fillimet e dyta, nuk kërcen më kështu. Okej, po, si e nojme. Faleminderit, trupa e paletit të Top Channel. Bravo, bravo. Që do e kemi gjatë të shpërbërës e sotëve si që kemi për herë. Ndërko që bëjmë një gëzuar me gjithë tëftuarit, se e nisëm me kërcim direkt, mirë se erdhët, mirë se erdhët, mirë se erdhët, mirë se erdhët. Po vrapoj të kju. E! Qeku! Mua erë tjetër surpriza të jam mundës mbej. Qa ishte një buqe, buqe, më kapi nga flokët mundës shi. Ajde të thasë e muna të përsodin e... Për buqe e kemi zemër. Leje për buqe. E kemi quar me mision, dheri javës tjetër. E Rafi Gullin. Gëzuar! Gëzuar! Më ti qa jatje, gëzuar! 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 Në zetër! Alo! Në tani si me energji me dolin ton të përjapshme nga partneri unë B52 Premium i cili vjen me një cilësi ekskluzive duke u cilësuar si edhe me potentje. Kam parsh shumë bukur. Mos harroni se produkti ofrohet vetëm nga Aras Hotels Group dhe Akras Flavor Austri. Gëzuar! Më thonë që pikët ndajnë shtu. Pikët janë. Sa ishen në lojën e parë? 30. Ndajnë 15 pikë skuadra e kuqe, për shkak se. Më lejnë të mbaroj. Mund të mbaroj? Më lejnë për i teje. Flori është gjithmonë kështu, do pikë. 15 pikë, për shkak se ju e realizuat më mirë sfidën. Por, duke qenë se shpati në ofroj një performansë. Ekstra? Ekstra, ka 15 pikë për skuadrën. Ekstra, mos mërë nga pikë tonë. Jepi pikë ekstra. Të të dënuajmë lojën e vërtet të parë, ku do marrin pikët e vërteta. Jeni në një sfidë dyshe-dyshe. Një zilë dhe që rafet. Po nga pizza, këmë dhe një vëndu. Po, du të të bëjë gjyro. Jemi në këtë pandemija. Atëherë, rështoni pak i lutëm për banë njëri tjetër, si qenit e vendosur në banko. Aty ku je, s'ka problem, nuk ka problem, aty ku je. Fiqeret e dilë për para ti, hajde. Atër, kapitenët dërrinë këtu, sepse... Dërrinë këtu, fakti që nuk luani është, sepse... Skuadrat tëftuarit, nëse nuk arrin të kapin qërapen me të cilat ka pik pozitive, do duhet të përgjigje një pyetje, që duhet të bëj kapiteni kundërshtar. Oke. Në rast të kundërt, në rast të kundërt, do duhet, nëse nuk përgjigjen pyetjes, refuzojnë të realizojnë një dënim. Flori ka pyetjen, shumë të vështirë, dhe të njëjtë për të gjithë, Rezi ka dënimet. Wow! Të personalizuara për Cecilin nga ju. Rezi! Luana, më të shkoda si... Rezi, shkoda ka për flokës qepët, që shumë a betë. Po, isa jonë. Atëherë, jemi gati për të vrapuar... Ka pikë pozitive, për ndryshe ka dënime dhe përgjigje... Do të e hedhë, shë të bësh? Unë do e mbaj kështu, ti do duhet të vrapësh që ta kapësh. Unë do them numrin, e di numrin tëndë? Po, dhe më të vrapë që ta kapë, dyshi. Bravo. Nëse them dyshi, duhet të vrapësh që ta kapë. E ma kapë, mëra e kapë, dhe s'kapë. Jemi gati? Gati. Katër! Bravo, lëftarari.
Bianca, sa pik kemi? Ska gjë. Marrim pikët? 30 e sa? 25 milion? 40. E rezultati u barazua. Se ti e di më herët, ha? Për Bardhin, Bardhi, pyetjen apo dënimin? Pyetjen. Sigurt, do kthesh përgjigje? Po. Sa pik fiton me përgjigjen? 10. 10? Po, kaq pak. Era parë që kushton e vërteta më pak se vrapi. Bardhi, okay. Na trego emrin e partneres që ke tani, ose të ishë dashurës tënde që ke pasur. Pra të që ke dedukuar këngën Betohem, pra, na e thuaj. Për 10 pikë. Më keni kohë për ngurët. Si, si? Po, e një emër, s'ka problem. Po, do e them një emër. Jo, emër të vërtet, se ne e dim cili është emri. Ne si prokurori këtu e dim. Mos u mashtro. E dini cili është emri? Po, më jep emrin. Ne e dim, po nuk e di publiku, me ndodhë njerë se. Mos ka vlezër. Në marrë vesh. Oke, po. Bana, faleminderit. Bardhi shkret i shtypit gjithë kokë dhe gisha. Po, di cili më thonë. Po, thuj njërën dhe mos thuj kush është. Oke, oke, po. Pas ka një list. Ka shumë, ka një list. Jo, po, e thamë, Liberta. Të vërtetën i rezemra, ju lutem mos më përshafoni mua, kap një që rapin. Nuk arrije në qetë se ke vlajnë të ndarabë. Po, mos isha unë tu, kushe diku të ishi të dyja. Ku të isha unë. Falem derit, Flori. A vasë pur me vrap, jemi mitë. Rizis, jemi gati. Hajt. Njësh. Dore me hile juka. Juka në kishe këtu. Shojnë pikët që ke brënda. Shojnë pikët që ke brënda. Po më kruet kjo dora, qëfar do të thot? Do thot dhe apësht nek mua. Do marrë. Do marrë. Do më ja, apësht ti mua se të ka marrë. O, pra, njëra të këtë dhëtë. 20 pikë, skuadra blu. Pyetjen apo dënimin? Dënimin. Dënimin. Po pëse ma bërë këshu? Oke, dhe do. Dënimin, atërë. Mentor, mua më thonë këtu 300 pa, se bësha ka. 20 pompa. Në mes të skenës? Mentor, në duhet. Prit, prit! Prit, pa, dhe imaginoj që jam prit. 20 pik. 20 pik. 20 pik. Mendoj pozitivisht, pozitivisht. Mendoj pozitivisht. 20 pompa. Hajt. Alejoj, da t'i mërta? Hajt. Bravo, mentori, 20 pik, kosë përra. Bravo. Nuk duke që mund t'i përsh 20 pompa, kaq shpejt. Bëjon, unë jam po gjatë e shpërte. Bravo, mentori. Zbuzojnë nga Flori. Për që duat qovë sa pik ka këtu. Do më rrishte. Qita di putja ja. Treneri dhe kapiteni. Paska shumë. Numëri. Shishi, shpati, shpati. Shpati, posu apërve për që këtu. Shpati, së pesa. Anaconda këtu mi zemra. E, deklarat e rëndë, shpat ka sapi anaconda. E dini vetë, së shkruani pa një bukë. Sa pik shpat? 10. 10 pik, skuadra blu. Për 10 pik e bërë jashtë. Për 10 pik. Për 10 pik. Për 10 pik e bërë vetë. Për 10 pik. Sfita për dënim. Dënimi ka më shumë pik. Do marrë dënimi. Po nuk e di që dënimi është. Dënimi 20, pyetja 10. Se duhet marrë një pik ta që u basën më vahë. Dënimi së se nuk do fanë. Dënimi. Bravo, bravo. Bravo. Që skuadrë luftarake, e. Bravo. Skuadrë pompa. Rezi,
dënimin për erën. Edhe mos a bëni në i pomë, në i një këshu se... Të dy shumë aktive janë, nësa di. Rokullohu vjetë erë dhe ecë në vitë të drejtë. O, pa, pa. Kjo është i test alkoholi. Meri lullet, pa më dha. Hajde, okej. Do të rëdullaj kapiteni ku... Jo, rëdullaj unë pësa rëdullaj. Jo, jo, rira, rira, rira. Jo, jo, jo. Rira, ke rëdullaj unë të folë. Ate, rëdullaj. Një, një, tre, dy, katër, pes, katër, ka pes, gjash, pes, Era një një me hile shuar kë, unë e thamë me hile. Se të dojë fitetura qua që ishe këtu? Me hile, me hile. Era nuk të morën fare me? Ne sfidojmë zyrë të arishtë tani ata me një dënim. Me një, në fund? Ata me një dënim. Sfidojmë me një dënim. Tani mund tani i pikon për këtë sfilato? 20 pra. 20 pra. Po ata, më shumë, më shumë. Jo, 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 tani mos e të proni. Kemi dhe një, kemi dhe një qërap, kemi dhe shumë qërapë. Jemi gati. Desu kam kate gjatë. Albana me të një qësë për Albanën. Unë zemë që kate drej. Treq! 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 Bravo! Tri dhe të pik! E ka të rrët! Edhe të thash kate drej. Albana të... Tu sjarua Aurelën, tha treshi, tha treshi. Albana tu sjarua Aurelën, tha treshi. Aurela, sa pik, 30 pik, skuadra blu. Doja, doja të fitoje. Albana, ku se majta me me tani dola dhe si njeri mirë në fund, doja që të fitoje. Pyetja po dënim. Pyetja po dënim. Bëj dënim se ka më shumë pik. Dënim. Dënim. Rezi, dënimi për Albana. Ajde të skuadre që jemi o zot. Folë, vla. Punishment team. Te më puthësh mua në bus, po ke. Atëherë, jemi në pandemike për testin? I don't give a fuck. Thjesht. Ju lutem shumë sfida. Albana, dënimi yt është 30 squat. Bravo. Squat është jo ajo që mendon ti. Por unë do ta lecoj, do të them 15 se janë shumë 30. Dëgjoni, i bëj dhe 100. Por i bën 30. Me që se i bën 30. Në takot është kjo. Okay. Gjenta që e ka. Thjesht të ulemi si në karrige. Sa ka gjetë belaja. Hajde. Po se i bën se më palestë. Hajde. Një. Pak më shumë. Dy. Tre. Edhe një të fundit. Rezi dhe Flori, kjo është fit për ju. Syria, kësipi. Po, oke. Bëndi e mësim quna. Rezi fokusor. Me qënë se jeni gjithë mund ma ankesa. Po. Do shojmë se kush nga ju të dy e ka për sa pik për luajnë. Atërim në një vënd. Po luajnë për. Po luajnë për. Po luajnë për. Po luajnë për. Luana, bëjt fjallë. Me krahun e orangutangut me gorillë në lale. Aje ka këtu e ati dorën. Ta shi gjithë mund ka ankesa. Do da luajnë për. Orangutangut e ka më gjatë se gorillë. Krahun, orangutangut e ka më gjatë se gorillë. Ate! Më fajnë. Ate, rritu po mua beta da. Kam miluana. 100 pik skuadra e kuqe. Po pasi më trajnë në vërre. Sa së nëmi? Dhe në vydëm të pjesë të parë me Era Rusi që do këndoj të parë. Sa pik në të japë morë? Sa pik i japë në tani për të këndë? Do në japë shkënaj si. Do në japë shkënaj si. Bëj pazar me pikët la. Shpadi për cel, mori pik. Unë do bëj gjithë të të bëllat. Ha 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 ha
Të këndoj unë pas në ti. Këndoj në era, vdesi që. Mos ju afro njerëzve. O rëzëm. Më faqë, këpër në djesë. O rëzik. O rëzik. O rëzik. Hira. Lërë për... Lërë për njerë e shafos më. Njerëzit vaje, shumë i lodhë, rëma. Mu, unë e kam... Je lodhë, rëma. Dhe për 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 luanës. Dhe lutëm shumë osë pasha kapitenin, është i qetë. Se e dita skuadre ka. E shikon atë atje, e shikon shikon kamerën atje po. Ikë vetë atje, e të që më paj më të fa. Unë kam qëtë vjetër, mu më bët i të punë. Shef e Luana në falje. Ka të këndojnë. E të nëzi. Ka? Ka bërë. Do këndoj një këndë tjetër, pasë do këndë të... Kalinka? Jo, për para Kalinkës. Do më thëmë, do bëjmë hajnë kësonte? Jo. Do bëjmë muzik të bukur të huaj një gjë këshu, një gjë mikse. Do kërcim, kjo është pak për e sigur. Era Rusit live! Ne do shkëputemi për një apsirë shkur të publicitare pas erës. Mos e unë bisë një pare dhe pas publicitetit kemi backstage-et. Unë do shkoj të rafë rezin tani dhe do rikëtemi në pjesën e dytë. Në pikët, more! Ciao, bella, ciao.
fizik. Qifi, je bërë bjonde sot, harova të ta veja në duke. Duke shumë bukur. Është bjonde karamele. Karamele, kështu si që e tëra dhe e bëra. Që shumë po. Jo. Jo. A fe karamele mi zënjës. Më mirë që se t'i gjove. Okay. Bomba i takon ylkës, është si bombë vetë. Ylka ta gëzosh. Atër. Jeshtë të zanë. Se di. Atër, se ve grasë të zanë e mbajnë, jo, fjeshtë të fitakota, jeshtë të zanë. E leto? Të gjitha ju gocat i mbani këmbën krym. Krym kry. Krym kry. U bo lajmi, ha, se di. U tha, qëfar u tha? O pas o plas funksionon me qa, që ka pak sekonda, nuk e dim ku mund plasi, por nëse do të kalosh atë bombën e frikshme, duhet të më kthesh përgjigje të sakt, të këpyetit që unë dë bëj. Për se cilin nga ju? Okay. I ledzoj era. E marim në dorë? Sekondazhi. Generali ushtrisë së vdekur e shkroi Ismail Kadare. Bravo, e kalojmë tek Bardhi. Çelëm. Bravo. Bardhi. Si Bardh që je, në cilën qytet shqiptar u lind Nën Tereza? Shkodër. Ah, tregoj. Në Shkup. Shkup. Qyteti, okay. Jo, e mbajmë, e mbajmë. Qyteti shqiptar me popullsinë më të madhe është Tirana. Tirana. E kalojmë. Edhe më tek me pasia. Ngjyra vjollc, si mbiemri im, ndryshe njihet edhe si ngjyrë. Lila. E marinës. Jargavani. E marinës. Jo, e mbajmë, shpati. Sporti, sporti më i popularizuar në botë është? Marina vjollc. Futbolli. Futbolli, e kalojmë. Albana, ule, ule, që do të zgurojmë portretin e bukur të ndin. Është të rëndë, ka një bombë aty. Cili muaj ka 28 ditë? Shkurti. Jo, të gjithë. Të gjithë do thash. Të gjithë. Të gjithë 27 ditë. Është kështu kleçke bombën. Po, po. 27 ka. Dhëmbët e parë të foshnjës që janë të përkohshme ndryshe quhen si dhëmb të qumështit. Bravo. O shumë e thjeshtë dhe ti do shumë fort. Cila një si kafsha më besnike? Qeni. Bravo. Sa kolla e patë. Të edhe kjo shumë e thjeshtë. Ka të bëjmë një nga ne këtu. Çfarë emri ka thersi i Baktisë? Qa e mërë ka? Thelsi i Baktisë. Thelsi i Baktisë. Kasap. Kasap. Bianca, rrëth 70% e tokës është mbuluar me? Uj. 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 E galojmë. E ullim që të zbulojmë portretin. Lume më gjatë në botë është? Nil. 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 Bravo, në Afrikë. Jo. Në Kazakistan, po dhe gjithë po në Afrikë. Rezi, rezi se mund të të plasi. Absolutisht. Lotët e rem, dryshe i quajmë si lot. Lotë e krokodili të singë. Ah, Samir. E kalëm të kera. Era. Ska baba, qënë të në era. Era. Jo, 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 era, nuk të tëmë të apërma të veprim. Mona Lisa është piktoruar nga? Mona Lisa është piktoruar nga? Da Vinci. Pse gënjeni juve, ma? Era, partneri më i famshëm me Angelina Jolie është? Brad Pitt. Brad Pitt, e kalëm. Ndimoj e një pak njëra tjetërën. Jun ka drejtoj nga vetja. Jun ka përmban nga vetja. Po kënallë. Po, ashtu. Dhe sa do. Qyteti 1000 dritareve njëtë ndryshe si qyteti i? Rap. Kiroj Bera. Më tuaj një emër. Më tuaj një emër. Ska problem. Një qytet, më tuaj një qytet. Shkodër, shkodër, shkodër. Bera, Bera, Bera. Nuk e gjeti, nuk e gjeti. Jo, jo, nuk e gjeti. E mbajmë, se nuk e gjeti. E mbajmë, fillka e mbajmë. E mbajmë, se fej lusha. Cili konsiderohet si lumi më i gjatë në Kosovë? Drini i? Drini i Bardh. Bardh, ta thash qysën e përgjigjes. Si quhet personi që shkoi i pari në hënë? Nils Armstrong. Luis, Nils. Shaban me një Armstrong. Ska gjë, jepi Armstrong. Neil Armstrong, po. Bravo. Me sa vënde kufizohet Kosova? Me? Me sa vënde? Me tre. Me katër. Me katër. E mbajmë. E mbajmë, si qohet ai modeli një ndërtese, por i zvogluar. Se di. Maket, në cilin qytet shqiptar, shpat e mbajmë, shpat. Në cilin qytet shqiptar, po të thuash molla tarta, ke thënë domate. Puk. Berra, Shkodra. Në Shkodër, e galojmë. Cili element kimik ka simbolin në? Sa ka mërtit? A pas një herë, që ka... Gjina! E hoqe të kje, e hoqe. Gjeshe sigur të kje. Albana, u trembë shumë? Jo, e hoqe i trembë, kjo më. Ska?
që plasin në këtë formë. U morve, u morve. Shikoni për Albanin, u morve. Nëse gjithë janë duke gëzuar, jam duke vërtit. Ah, kur do mbaroj? Njësoj si unë, ne pas kemi njësoj këtë pjesë. Minus 20 pikë. Kesla. Ora, të puto pena. Okej, fatkesish minus 20 pik për skuadrën e kuqe, ka qenë një nga momentet tek Opaso Plas më të bukra ever, këshu i duam në plasjet, Albana, si kjo, si kjo trembja jote, ta shojmë pak se na është trembur, pëse ja ke marri u këse ke vënd ti? Më të bukur ever. Ever? Që do të thot? Ever. Orezi, tonë kësha veshët. Albana! Thanks, a kanë lemi që i ke këto. Apo të mikrofon të falë. Shoj momentin dhe unë. Shmeshme. Të mbetet për gjithmonë. Wow, mi dole të këtë të finani. Oh my God. Mirë, do kalim në një tjetër moment. Si që tha Mjulka, që jo, do e kesh një tjetër moment, pastaj më vonë, mos qaj, Rezi, mos qaj, se nuk të shodhë. Të këndoj anë, në që qekë për vajta. Më vonë, më vonë. Më kam në 100.000 lekë vetëm internet, duke një gjuar. O, hajte, e lujë, më qekë, më lujë. Êshtë fanë si përbetuar i kësaj këngë. Ja, that's funny. Ja ku e ke, dhe ja ke vlëcuar kjetin, të ke vendosu në skuadrën në Rezi, që t'jemi të lumë të forever, e Rezi, në shikokët për gjithjet, moderuar nga Fiti. Mos do t'im brejnë vëndet që t'ani. Si doni, se mos të frëndon që ndi, ju ka jo. Shqipja e mirë, shabone, apelovë, shaka majsaj. Të takohen, pak të takohen. A e mirë nuse. Më ndi shka për piti, shabone. Më ndi shka për piti. Si funksionon, Fifi? Kjo loja funksionon kështo, atëherë duna mu ullu në njare për me funksionu. Ullu ti që të funksionoj, rato u ti që të funksionoj. Kusht dhe që përgjigjët? Sa e mirë shpër? Në faktu ne e bëj pytin, ju duni me shtyp këto, e mu përgjigj. Edhe nëse nuk e shtypëm prap, kom ju pytë, se që të duone. Por kusht e shtype para, arrin të fitoj pikët. Yes. Okej? E cim? A i një gotje? Ja. Cila është kënga që pëlqeni më tepër tek personi për balë? Ti si një fare këngë të mija, kështu që fitoj unë. Yes. Okej, urime! A përthu që sta një asë një? Si? A përthu që sta një asë një? Nëse u qudit. Përthua? Po, ja të aprovoj mje. Ja, spenzojnë angusht. Spenzojnë angusht. Cilën këngë tuaj e nuk e përqenje do donje të mëse kishit bërë fare? Urdhërojnë. Jo, nuk e fe. Shenderin. Dope. Po, fëllin na i sa, në në kom një këngë për shemëll që është shumë pali dhe dope e ka emrin. Fëllin. Jo, jam... Asë një këngë se kini që që kini rapi shmana? Spo, ja kujtoj titullin. A në kënë e pak? Ka që pishman jam bërë, sa e kam shirë fare nga memoria. Okej. Cila është më e sukseshme midis jush dhe pse? Kush është më e sukseshme? Për ju të dyjave, dhe pse? O Julk? O, jemi shumë ndryshe. Jo, është. Ja, për parësi. Mendoj që të dyja jetëmi shumë të sukseshme në atë që se cila nga ne e bënë. Bravo, Jera! Sa lek kesh keni me vete sët? Edhe, shtu pa pak qashtë. As një. Kam euro. E bukoj. As vëtë me fotja? Si? Sa lek i ki me vete, se të ki garant ki lek. Unë e jube po e mendoja, po thash lere s'po e them, se po më den njeri për prit. Okej. Cila është më e pasura nga ju? Unë. Bravo, Era, përgjigju këtë gjithë. Pse? Kam shumë njerës që më duan roto. Okej. Se pytja me njerë, maso në atë një vlerën, kjo e njerës dhe ishte shumë përgjigje mirë. E dija, pra da i dola para pritë. Okej, s'ma varën për duar të rëkitje për të cikë. Durata më shtrejt që kini marrë dhe njëherë.
Luiza. Ka të drejt. Një dërë të rëkite i lutë për gocën e jutës. Luiza është goca ime, të zotin ka bogërat, para të të muajsh. Më të qëtë trupi. Dy gjyra që nuk përqenit e këtë personi për balë. Kjo është pytja e me preferume. Kërku e poshtë. Prita shofta shi. Gjaketa e zezë që ka fije gri, viza gri. Dhe me thonë, përqenjë viza gri. Kështë pak më të dukshme. A, i dhe matë. Po, edhe tjetër? Po, ka ishë pra një të. Dy. Dy do. Regullojnë ata në montaj. A mundet? E dyta, ka një varë se si ëngjët që të doja të ishte më evidente. Më evidente, një varë se si ëngjët. Të duke i më shumë. Tash i diçka duhet ta them o zemër tash ti. Jo, rëndësi sot ka kjo këtu. Është Luiza. Po ti çka ke thënë? Se e shtypë. Kur e shtyp, do të thon e han. Nuk e shtyp ajo. Okej, a më ata shtypi? E shtypë more, e shtypi. Jo, a se mori mundimin fare. Oh. Tmerr. Shumë keq, nxon se keqe. Cilat janë dy gjërat që ja keni zili për zonit bërballë do doje të kishe edhe ti? Syti ka shumë bukur. Cilin nga ju e kanë trajtuar më shumë? Cilin nga ju e kanë trajtuar më shumë? Kujtimeve si shka ndodhur tjetërës? Qa lidhe kamere, pa për afërsisht. As njëherë. S'kanë trajtuar? Po cila nga ju ka trajtuar dikë? Me vedi asë njëherë. Qarë do me thënë kjo? Sa di unë, pra dikush mundet me po si trafieve, nëse... Për shamë dhe nëse im shku pa pikofe... Po nga ju cila ka trajtuar dikë? Me shku dikën pasur me pikofës. Ti kënë e ki trajtuar? Ti kënë ki trajtuar ishte pikofja. Sa shde me vedi asë njëherë, jo kënë. Me vedi e kënë. Se kuptojnë ki trajtuar në herë pa vedi e. Dikë, në i herat, njëjtë është herat. Qashtu prajt, i rëshkje me të aftu, dikon. Kur kene qarë për e rëtë fundet? Nese, paska... Atere urdhroni zonjë, kemi mish gici, mish ajrat ziles. Po, i rash. A shtype? Po, e shtypa. Kur? Qa ishte pytja? Kur ke kajtë për e fundet? E shtype pa e ditë qytje. Jo, ma tha, po në ndërpreu. Reze me mishë në gjithë. Kur kanë qarë për të fundet? Për lotë gëzimi, apo hidërimi ishte kjo të ta? Po që është dushte ke qajtë? A për gëzim a për e fundet? Dje. Dje? Për qëfar? Për... Nuk e di me erdi, kështu dhe nuk e di as vetë. Je musha? E. Ta e zamë. Kur keni gënyër... Jo, jo, s'ka ka kurë, po. Keni gënyër shumë dhe për intervista? Sa të dush. Po të fjalloja, kush gënjë më shumë? Kjo s'fulli heq. Unë e normal. Oke, kjerë se në eqë, kërë kush për tyqët me Ilka Kuqin dhe Era Rusen. Më të pak më daloj qëse. Ka si eqë dorë. Kushë përgjish më shumë. Era. Po si, po pse më mashtroni, se i keni në skuadër, ku shë përgjish më shumë, Fifi? Era Rusi. Era, era, miti era. A e buku që e përë nësa. E shkundi era, e shkundi. Ja, me të tash, të tash. Madje, propozojnë të dy fishohen pikët për një arsye, sepse për çdo pyetje ka bërë nga dy nën pyetje në vazhdim për dalë aty ku donte ve. Fifi, ha? Po, po. Kurioze e madhe, Fifi. No, no. Jo, Fifi, jo. I'm so sorry, unë nuk bëjtë si gabime, Alpana Osmani. Ti, mos të kundështo mendimin, se... Tu, ta ka ndzej me fakte, janë pytje dhe nën pytjet, okej? A ka pëse... Jo, jo, të ka bërë nga dy nën pyetje, ma i ha. Ka bërë pëse... E zonë pa të pakë shumë të marë vetën nga një moment të tjetërin. Ty i falinderit, do më tërgoni pak sa ime me pikë në këto moment, se kam përgjime se skuadra e kuqe ka flutur luar. Atele 400 për blutë dhe 300 për kuqe. Okej, Ilka, pësës bërë asë për pjekje për të marë pikët që i të jaj shumë? Për vritja fa dhe bëj për pjekje. Je këshu në atyre qetë dhe në jetën të për ty që jesë. Jo, jam e qetë. Jo, për jo mërë 4 gota që në kuam burin e vrallë. Jam se është kavalere. Okej, sa ime me pikë në këto moment, se kalim tek një moment tek një lojë ku përfshihen të gjithë të ftuarët. Se në një puntatë të kuar muzikës është e pamundur që mos realizojmë një lojë vetëm me muzikë, nga ajo që keni kërkuar në gjithë të puntata në veshët 4. Por përpara dua pikët.
400 për blut dhe 300. Skuadra blu. 135 pika, Olena. Mos u gëzoni se jemi minus 3. 450. 150 pik, skuadra e... Aber, veshët 4, si do funksionoj këtë herë që e pa? Do më duhet, a, e ka me gysin këtë herë, marrëdhënien, gysi. Veshët 4. Do më japësh tinguj, dikut e 3 sekonda jo më gjatë. Cila nga skuadrat e gjenë se për cilën këngë bëhet fjalë, se kemi shumë muzikantë, është pa mundë mos luajmë një lojë me muzikë, bardhi, aktivizohu, mos më rriqet. Ne jemi skuadra Shazam, neve këtu. Mos hapni telefonat dhe Shazami se do ju ulë pikët, shtypni pulsantin dhe më jepni emrin e saktë të këngës ose këngëtarit. Fitoni 10 pikë për këngë. Ose këngëtarit. Ose fitoni si na nozë, pa kemi natë shtëpi, një nga të... Apo jo. Gjysi, 3 sekonda jo më gjatë. Ja nisim. Hajde, lëmë që qikëta gjejë unë. Na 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 Kushe se dini, merë një gjysa dhe pikë. Ose e mërë nëse këngëtare. Ose këngëtare. E këngëtë si nga notë. Dakor, të tashë edhe të jam ka për të nëse titullin ose këngën. Jam shprejur kështu kështu që jemi korekt. Gjysi, Brian Adams, atë pjesë të parë që kam dënu, ta qej. Gjysi! Brian Adams, atë që kam dënu. Mja! Gjere, qërë nga killi mi sofli! Killi mi sofli! Nuk e të gjohë. Jo! O rezo, pa! Në të gjohë se nuk ka leta të gjohë! Falci! O në leta një gjemë më burë! 3-4! Jo, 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 një sekundë! Falci! Killi sofli! Broke my heart with a love! A, shkjo, ma! Kemi ndë një? Si nga nuta! O rezo! Ka të rëndeshë që sigore! O në lejë më burë të një gjemë më burë! Ta të gjohë, pasaj komentar! E gjithë nga i super filmi, Bjanke? Jo, jo, është e My Staffa, ime gjithë një gjithë një gjithë një gjithë. Është kënga ime preferuar. është kënga ime preferuar. Edhe filmi ka qenë vërtet një nga më të realizuarit. Mirë, jemi gati, ta një për ju akalon Bjanka që nuk është muzikante. Po të lutëm, po ta kemi zhërmusë. Po nuk të le a i shurmojë si ande i të të gjosh asë një gjës. Okej, ju lutëm, mund të bëjmë protest për Rezin. Jo, sa fillo pa protest. E, ju lutëm, po të në litë, më vërë qadrat këtu, a të protestojnë. Rezin, kemi protest. Po, ma, po sa gëzot që s'morit pik nesëm. Më shkatru dhe karierën! Kemi protest, duhet të qëtësojsh dhe nuk duhet të flasësh më. Qaj, qaj. Sepse nuk po në le të luajmë. Përfitova njëmi pik javën e kaluar. Pesa i qëtë isha. Ajo nuk ishte të ishte përbuqa. Një kam sa të përbëjmë një kamë. Bjanka, bravo! Rizi në këtë moment premton qëtësi. Jo. Unë në këtë moment, këtu, premtoj, si që jemi në këtë moment, të lutëm regjia të makabit. Po prap, dëgjohesh, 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 dëgjohesh. Oke, jo kështu. Jemi gati, Gjysi? Muzika numër 4. A, po, po. Po, e dëgjuar, duke. Kemi në madhe, u i përsa. Kemi në kemi dëgjuar. Kemi në madhe. Po, e jo, pra, jo, nuk është dhe shëgjen. Edhe një tas, edhe një tas. Bjanka, mu se bloko mikrofonin, të duat të dëgjuar. Killing me the, u i përsa me. Killing me. Së shko? Mjap. Diamonds, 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 Rihanna. We met Diamonds. Me dhja, me dhja. Sia, sia. Sia, sia.
vesh. Ka babacun, na i gjithë qëllim. Edhe përshu, është pa qëllim. Jo, ja, për zotin, veç, e kina mundu me i gjithë do kong hite që janë. A, ok, mirë. Për zotin, disi me mërë me zotin, për zotin, na nëzirë një shqip, na duhet një shqip. Dy shqip. Kemi dy shqip, gysi, unë nuk i di kënga që që duhet të gjej dhe unë tani. Jepi. Shqip, felon na me një. E, mora veç, kush është? Paranoj, kita, kita. Kush e gjen këtë këngën, m'falni se harroj që do të më fol me këto. Ka problem të dëgjoj. Kush e gjen këtë këngën, mendoj që do të marr dy fish pikat. Okej, okay, kam unë. Se ç'është? Vetëm Rezo pushot, lutem. Pra 20 pikë për këtë këngë. Aha. E mos bëni pak zhurmë. 20 pikë. Gysi. Ah, po bra. Si si tallë. Nokia. Gys. Më shumë gys, më shumë. Vetëm sonte Luana. Vetëm sonte Luana. I cili ka qëndruar shumë urt, por do këndoja të hitin që është këthyre në kaj shumë viral. Qëfar ka jo kënga kaj speciale? Speciale aty është se jo mon, jo më vend vetja. Brava. Jeti, betohen. Bardi, kapiteni ytë, do të realizohen një atësa pyetit të shkurtra, që të të njojmë pak më mirë. Dhe më pas, do kalosh tek betohem. Do këndojmë vetëm betohem sonte? Po. Vetëm betohem. Lori. Okej. Okay. Eba. Sa interesante, e? Emrin Bardi vesh me Zeza. Po, kontrast, gjithë. Atere, more shumë fam pas këngës Betohemi. Tani, si ka ndryshuar marrëdhënia jote me vajzat? A ke më shumë sukses? Po, definitivisht. Shumë shumë. Bardi, a ka një repere të cilën ti do eftoje për një bashkëpunim? Reper? Repere. Ose reper nëse preferon. Që ose së shumë? Për bashkëpunim e kësha aftu një artiste që është shumë e një orë, është artiste e me preferume, që nga dita e parë që një është Fifi. Fifi! Cile Fifin? Në kjo momenti nuk i themi do të nuk të lejot mrena Loris. Jo, nuk i themi do. Në këto moment, jo. Cile prej vajzave të showbizit shqiptar do të ishte vajza ideale për ty, që mendon ti, për ta patur në krah? E showbizit shqiptar? Po. A që po dit? Mos të përqen prap Fifi, more. Ose showbizit, ose showbizit, ose showfri. Jo, për që po e kemi të zën? Jo, Fifi në kom shumë shoqet mire. Sa po të ofroj një bashkëpunim live, do e pranoje? Do e pranosh apo jo, se s'po dim që a me përbosht. Ja, erdi vetë Fifi, dhe kita s'gjidi mua betin, t'jabi... Pas qarën të mua bet njërë mirë. Ne sa po e kemi mbaruar bashkëpunimin tonë? Vërtet? A më delë djetëtor. Delë djetëtor, kënga është ritmike? Është... Smash hit. O, sa qef, me zi po presin. Smash it. Për gjitha taj se din që është smash it, hyrën Google Translator. Bardi, ose Whitey. Ok. Këmë të tua për shtaten me ndjesit që ke. Por a ka një muzë frimzimi, Bardi, pra di qka që është ajo që ty të frimzonë? Ekse. Ush? Ekse. Ishi. Asaj
tua betohemi më. Ë? Për atë betohesh. Po, pra. Do të thënë bie që ti e do akoma. Luma jo. Mos më thënë kur. Do të thosë seksi, po pa s. Eksi. Ja, vetë seksi. Dhe pyetja 5. Ku e shikon veten bardhi pas disa vitesh? Me eksin, të bashkuar, po. Jo. Pra, me një femër eksi pas vetes? Po thu, në karjera, po... Në gjithë shka dhëmë, pas disa vitesh, ti ku e shikon veten? Ose qëfar është ajo që do të arrish, që ta shohësh pas disa vitesh? Tregu Evropian. Tregu Evropian. Sukcese, faleminderit. Dhe skena tashi është për bardhi! Faleminderit. Vien ca ce dacă îmi grizune E ca ne are altă tensiune Hai de bani unii tietri în batume Ce n-a de curmă să largume Ele nu se nu se dasume Hai de bani unii tietri în batume Ce n-a de curmă să largume Ele nu se nu se dasume Vien ca ce dacă îmi grizune Tu dacă îmi ciuri zamnă, scum ciuri giră lugari Ta shti shati kum gjujtë dhe nurin ta kum shi Ama kujtimet, për qafimet E premtimet, alo këtu i ki Alo këtu i ki, po në samër kër i ki Kër kush nuk u perfekt, asë në nuk jo me di Ama kujtimet, për qafimet E premtimet, alo këtu i ki Alo menoj me naj tjetër aje E nëse s'je kalzo me lumë të raje E di që s'je po vi po t'marve që ku je A po tre zamra kur po thiri, thiri, thiri Kur që së bo pa hiri, hiri A po tre zamra kur po thiri Kur që me ty së bo pa hiri Hajde bën një tjetër në betumit Që na dë kur më s'largumit Edhe në sëri së dasumit Vjen ka që da kum grizunit Hajde bën një tjetër në betumit Që na dë kur më s'largumit Ti du me truj dhe risa shkujem të vori Fjale jem ko pesh ma shumë se betimin e doktori Ka një ardhë këm frikë su ma shumë se horori E di për këtë tragedi unë e jo ma autori Këto skina që i kem bus jem kun planifikume Për ata që kanë shti dëshire realizume Me ty e gjithë që sinë po du mu largu bishur me Vesh ka zëmë sa ma shpejt se jo më gadu me lubre A po tre zamra kur po thiri, thiri, thiri Kur që së bo pa hiri, hiri A po tre zamra kur po thiri Kur që me ty së bo pa hiri Hajde bën një tjetër në betumit Që na dë kur më s'largumit do të vi në një tjetër nivel. Do të vi ndryshe. Dhe më thonë, po t'ju pyes ja unë, këtë është një ju në një sfit paintball-i sonte nga të ftuarit, këtë do më thonit? Shpatin?
Unë mendoja se do të thonit bardhë, që është edhe pera. Hajde, shpiqen halla, hajde. Bardhë, shpardhë, shpardhë. Shpardhë është i bukur. Edhe bardhi dhe shpati, shpardhi. Shpardhi. Jo, të herë, po ta fokusojmë, do luajmë me moderator. Shpardha, shpardha. Do luajmë. Shpardha. Albana. Hajde, Albana, na mbero. Shtova. Albana. Po, kur ke qift? Do marë qiften? Ja, ja, vjen Fifi bashkë me qiften, bashkë me pyrtjet. Do dalë për e gja, jama në shokë, o more jama, jama. Për para të t'ju le skenën, ja me mërzitur për një fakt, sepse unë e kuptoj që stafi e bën që më vendos mua të parën që të më bëj shefin, por renditja ishte ndryshe. S'kishte pse të vendosit të parën, se i kam shumë ato gjërat. Po mos u bëj kaq modest, se fundi fundit je zonja shtëpisë të parën, edhe mund të të vras. Ka të thotë. Sa ka. Ka, ka zonj sie, po ka të zot sie me çeram morën. I rer malit me amartën të vrau. Okej, Fifi do moderojmë se kush janë. Atëherë Albana. Po, personajët në tabel janë Luana Vjolca, Eneda Tarifa, Eno Popi, Iva Tiqo, Ledion Liqo, Ermal Mamaci, Arbana Osmani, Gjemi Sheo, Amarda Toska, Marina Vjolza, Vjolca, Alban Dudushi dhe Olti Curre. Djeri Luana. A e gati? Po. Okay. Janë personajët që ke pasur bashkëpunim, bashkëprezentim, gjitha këto, pra i njëhet të gjithë nga afër, apo jo? Absolutisht po. Okay. Bukur, eci. E kam të leti vrasë të cipë e gjyru. Shkoj. Si një nga këta gazetar, moderator është mëj talentuari. Atër jam unë, janë 10 vënde bosh. Pasaj. Ashtë i pasit. Nga moderator nga të... Okej, sepse Iva Tiqo nuk është moderator e Mirfield. Nga ndohë. Gjithë se si... Fifi, le të... Albani Tiqo. Okej, si din nga këta gazetar moderator është më pak i talentuari. Mos t'jep një mendime publiku se më takon mua të flasë. Nga moderimi, më pak i talentuari, është... Cilin nga këta gazetar moderator është on top për momentin? Po jo, më jo të shë... Nuk e kemi të qërë në të pintime. Albana, mund të më qëllash për keq të lutem, se nuk kam që... Nuk e shqe për të reguar modesti. Për momentin, për momentin... Rez. Vyrë dhe të arë se e kërcita. Për momentin, është në ditë të saj më të arë ta. Kështu që... Falim derit. Po, realisht, një zekon, të shtoj të qka. Po, pa tjetër. Të shtoj të qka. Albana, te kësa ishim në mbledhje dhe menduam që do ishte burë realizonim një sfit paintball me moderatorës, sepse është burë disi personale që ja bëjmë vetëm këngëtarve, duke qenë se moderatorët janë shumë in. Isha shumë e dyzuar nëse duhet vendosja emrin tim apo jo. Nëse nuk duhet vendosja, do duke i sikur doja... Nëse justifiko, të njëte. Jo, po është të përdet kjo. Nëse nuk doja ju vendosja, më letë të përfundoj. Jene ditet e tua më të arta, dhe shio i plotësisht ka që mjafton. Nëse nuk doja vendosja, do duke i sikur po e mbroj vetën nga arma. Nëse doja vendosja, do doja të ishte me qohë, që mos me qëllo për mirë. E kuptuat, pra që është në ditet saj më të arta, se pra ditet justifikoj edhe vendosja në fotografisë saj. Okej, me logik të fort mirë. Vazhdojmë, eci. Të dua, eci, eci. Nëse do të jepë i mundësia, cilin nga këta gazetar slash moderator, do e hiqe nga tregu. Do e hiqe nga tregu, po ca kanë hikë vetë. Po mi më cilin do e hiqe ti, me pas ti në dorë. Tani, duhet të japim një përgjigje diplomatike, apo duhet godas? O, si dushte, Jali është lojë, Albana është lojë, na duhet pikët. Tani, disa kanë qënë në tregë grastësisht, dhe le të themi, nga njëherë është aji ekrani i qelqë që ta jep dhe ta forcon gjithat të fuqin për të qënë një nga moderatorët, po koha i seleksionon. Kështu që ka edhe nga ata, si për shumbull Ledioni që e kam në qëndër fare, që më vjen kesh që sështë sot në ekran, sepse më të ndë drejtën i mungon publiku dhe është një ndër më të aftët.
Cilin do ta eliminoja unë? Pytja ishte kjo. Po, tani Ermali Ami nuk jam në ekran, për momenti si kurse ason nuk jam në ekran dhe dua të jem me qëra fjala. Enon nuk e kam parë në ekran, Oltin e kam parë në mënyrë periferike, Gjemi ka ikur, ja kam bathur, Arbana sa po ka për bebin e dytë, unë këtu nga gjithë kjo lista, Dudushi sa po ka filluar një program, Eneda është rikthyer, Luana është këtu ku është, Marina është atje ku është, do me thënë me sa shofë. A ka shumë? Nuk e përgjigje, dakord. Okej, vazhdo. Cili nga këta gazetar moderatorja ka dalë si pas të jetë në vendin që meriton? Po dhe arsyem pse. Dali ka përgjigje. I like that. Me cilin nga këta gazetar moderator ke patur bashkëpunimin më të mirë? Jemi rritur në ekranet Top Channel, kështu që I know that. Do të ishte pa më, domethënë do të gënjeja nëse do të thosha diçka tjetër. Cili nga këta gazetar/moderator është i mbivlerësuar? I mbivlerësuar. Asnjëri. Të gjithë relativisht e meritojnë fama dhe statusin që përfaqësojnë, janë apo janë në ekran sot. Nice. Si pas teje, cili nga këta gazetar, moderator, është tashmë një brand? Po tani si ka ardhur koha që rrjetet sociale kanë marrë një pjesë jetës tonë, paka shumë se cili ka stabilizuar një emër që e ndjek edhe në qofë se nuk është para syve të njerëzve. Po, ama kush është ma? Më dominanti. Ashtë gjujtë se tri copa i atje i gjujtë, i gjujtë. Motrave goditje, kështu që lecemi ato të tja. Okej, me cilin nga këta gazetar, moderator, ke disa hesape për të mbyllur? Në më thonë, me cilin nga këta gazetar, ke disa hesape për të mbyllur? Eneda Tarifa. A ti gjuaj të gjithë. Ato e gjithë të. Bëjmë shaka, jo. E përmëndi një nga publiku Eneda, jam perfekt me Enon dhe Ledionin, kam lënë pi një kafe shumë shpejt, më uruan për librin. Edhe janë mishë që nuk i zbeh asgjë. Të tjerët, sigurisht që kam raportet mira. A kime na njënin mutër? Na i hesap pa e mshin? Mund të kenë patur ata hesape me mua, unë them drejton kam vazhduar rrugën time e qetë dhe me shumë vrap. Oke, kalë, po? Cilin nga këta gazetar, moderator nuk flet më me goj dhe pse? A nuk flet me na njënin? Nuk flasë. E që flasë? Le të themi, kemi bërë qokat gëzuar vitin e ri njëherë në 700 vjetë. Ku dium, s'kam pas kur misi, dhe nuk e kam kuptuar asë njëherë pse, por... Nga që jam më e gjatë dhe i shogjërat pak më nga lartë. Kosta. Okej, nëse do kishe një dit, një vend drejtues në media TV, cilit nga këta gazetar, moderator, do i ofroje vendin e parë? Wow, okej, vendin e parë, qëfse unë do të isha Vjollca Hoxha në fjalë. Okej, të them të drejtin, do rikëtheja ata që mungojnë nga kjo list, do i këtheja me njerë në ekran, sepse i kërkon publiku, përfshirë dhe vetën. Do rikëtheja Ermal Mamaqit. Cilin nga këta gazetar, moderator, sa po eshen në ekran, ndryshon kanal, pasi të asaron kur e dëgjon dhe kur eshe. Alla, qëto edhe une e kësha gjutë në ikon. Po më fut zizatë. Që të punë e komune me zizatë. Të them të drejtën, kam një vit që nuk shoh televizor, nga që s'jam vetë. Kështu që s'di çfarë të them. Më gjuaj mua.
Rrëvet teatër. Rrëvet teatër. Ti mas pari dhe që gjysa pikë tyne nuk janë televizion, kështu që njonin dush me gjujt motor. Kur e ke qenë një emision para 3 vjetëve, t'ka saru, ke bo. No, s'kam asnjë, nuk më bind argumentat të tu jo, s'kam. Vazhdojmë përpara. Sipas teje, cilin nga këta gazetarë moderatorë meriton në tregun ndërkombëtar? Ndërkombëtar? Aha. Gazetar, moderator, duhet të vlerësohet më shumë. Atë që duhet të vlerësohet më shumë. A keni në tjetër se po më pëlqen? Në kjo ishte loja pinball. Do prapë të ka pyetje? Dashka prapë. Qfarë pyetje do doje ti që nuk ta bëmë? Asnjë, u kënaqa u argëtova shumë. Besoj se dhe kolegët miqtë, edhe ata më pak miq, ta kenë marrë me sportivitet se në fund fundit është lojë, por gjithsesi mos po qello. Ule, Albana. Çek me Albana. Edhe loja nga njëherë gjysma e vërtetës, kështu që hajde, luaj. Si shakaja. Bukurinë. Okej, pik pa fund për Albana Osmanin dhe për gjithë sportivitetin që sjell gjithmonë në skenën e shikon kushtuan, ndalem në vonë të libri i saj. Ndërkohë që nuk e di pse deri në këtë pjesë. Më janë shkatruar flokët, 1 dhe 2 kam lënë. Ja, e shini ju si ulën dritat, mos më flisni në kufje ndërkohë që po moderoj, se kam pamundur të përqendrohem në të dyja anët. E dini pse? Ka lënë takim me Jay-Z-n apo? Aurela Hoxha. Çfarë do bëjmë? Kemi kërcyer. Kemi syluar me bikini. E kemi bërë këtë. Kemi bërë një sfidë me grupin blu. Me kërcim. Çfarë do bëjmë? Shikoj diçka që po vjen, po më tremb. Çfarë do bëjmë si vjet? Ideja është që po më tremb, ç'më keni fshehur aty pas. Do shohim të pikturuar siluetën tënde pas këtij xhamit me një këngë super seksi dhe do të pyesim shumë nxet. Sakmagët bënë të zjarë. Isha pak e rëmë të sfida. Dhe e bëjmë të. Sa bukur që nga. Se unë do shohatu në Instagram që erë pasere, bëtë sa video shumë sensuale duke kërcyër dhe duhet të bëjmë edhe sonte. Ja pra, video sensuale. Sensuale. Ti e një super gollë. Bëshaka. Ma pëse kruesh? Bëshaka. Luana të bëmë babesit të mbra pas baci. Aurela, Pyetje, ka dhe kërcim dhe pyetje. Po, kërcim dhe pyetje. Do që qëroj orkestra, pyetjet do jenë të bazuara në jetën tënde private. 5 pikë për pyetje. Vetëm e kërcim. Vetëm e kërcim. Dakor? Po për kërcimin s'ka pikë? Kapiteni kundërshtar? You make me... Apo së shkjo këngat? Do vishet që të zhvishet. Kuja? Pa. Vendosu njerë. Ande nga baci, nga mrapa. Ja, këtu. Si duke? Si duke ta urira? Mirje! Qepa! Atere. Aurelia, janë 13 pyetje, 65 pikë për ty, në qovë se përgjigjish këtë gjitha. Gjëja e parë, Aurelia, që i thua ati në mëngjes. Oh, nana. Zgjohu bebë se më ka marrë mali. Gjëja e fundit që bëni në darkë. Fili qirit. Puthemi. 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 Aurela, qëfar i ke thënë ati në takimin e parë?
të dua. Wow! Hera e parë që jeni puthur edhe ku? Që në takimin e parë. Po ku, ku? Ku? Ku, ku jeni puthur? Në hund, në faqe, në vesh, në gush, në... Në buz, në buz, në buz. Në buz, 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 buz, buz. Aurelia. Hera e fundit që i ke thënë të dua. Para pak minutash. Para pak minutash. Uaaaaa! I ka qënë me mesajnë të marrë i gjopë, se ka marrë i ka qënë telefonin e ka prekë. Cila ka qënë dhurata e parë që i ke bërë? Rërërërë. Një triko. Një triko. Qëfar të ka bërë dhurat për herën e fundit? Undit, undit, undit. Ka mbuluar me puthje. Ka mbuluar me puthje. E ka mbuluar me puthin. S'quen? Jo, quen, quen, quen. A e mba një mënd zënë këntuaj të parë? Sigurisht. Sigurisht. Po zënë këntuaj të fundit? Sigurisht. Sigurisht. Po për qëfar u zut herën e fundit, se mirë herën e parë? Është shumë gjelaz. A mund të në thuash pse është gjeloza i? Se ne se dim. Është gjeloz për mua, pra. Po pra po, për ty për në përgjithë... Për qdo njëri tjetër që ma afrohe. Kur ka qënë hera e parë dhe ndoshtë ajo e fundit që kini folur për martesën? Se kemi folur akoma. Nuk preferon të flasim. Zdo të flasim për martesën. Po mirë. Mi që nuk dëshiron të flasim për martesën, a do kemi dasëm së shpejti? Se di. Se di! Se di! Se di! Se di! Nuk e di e do më tojë. Aurelia Hoxha! Dik, dik, dik! Eja! Sa sensuale ishte kjo sfid nga 110! Kush është kjo fat lumi tani? Tani, ti e di që nuk flasë, po të këty... Do flasë është tani këtu. Sigurisht. Dhe dashuria ime e parë, e vetme, për cilën unë mund të flasë publikisht, është vetëm Regu. Kush është Regu? Dhe të gjitha që thash janë për atë. Regu është dashuri? Regu mi qënushi. Dhe kemi plot 14 vjetë bashkë. Ka po gjithë kohës për qenin. Dhe s'kam gënyër. Kështu që i meritoj të gjithë. Pra ti po thua që je single? Unë po them që fola për Regun. Po ti the takimin e parë që e ngrën kartë. Kush e kupton, e kupton. Unë atë putë, atë fle, atë hadar. Po le saj madhë që Regu se atë fle, po në flekson të një. Po Luana, dhe so fila ka vërdan. A mu bëjdhe unë një intervjis për të mizën. Bravo. Skuadra e kullu. 380 pikë. O Luana, më të mirën të shkojnë të shkojnë të shkojnë. Skuadra e kuqe, 460 pikë. Se kemi lënë Biankën, e cera me blokon mikrofonin dhe se kuptoj pse, dhe mentorin pa një sfit. Në mes të skenës ju lutem. Hajde, mentorin Andero. Karriket. Qëfar të bëjmë? Ne të dy bashkë. E keni sfidën e për bashkët. Keni të njëtat emra të gocave shqiptare të njohura.
Do martoj mentorin. Oh, bukur. Se na ka ngelur peng që se kemi martuar ende. Ende? Mentor, për loj. Kretë showbizi. Êshtë në peng. Në peng. Nuk do e martojmë Biankën. Êshtë e martuar dhe shumë e lumëtur. Me një super qunë. Yes, e përshëndesim. E përshëndesim Edin, por Bianka duke qenë se ti je në këtë botën e showbizit, dua nga një koment pikant për se cilin nga vajzat që dalin, dhe ndërkohë do moderosh lojën e mentorit, do na e martosh. Pa tjetër. Në mes të skenës, unë për ju le. Dy figurat e para. Bianka, prezentoj me emrat? Pa tjetër. Nora Estrefi dhe Djelza Kolgece. Nora Estrefi normalisht është një personazh që di gjithmonë të godas, si me muzikën e saj, ashtu edhe me pamjen, me stilin, është misterioze, do me thënë gjithmonë bën lajmë. Djelzën, absolutisht, Djelza, mende që është mbretresha e bukurisë shqiptare. Okay. Kjo dhe Valbona Selimari janë dy ikonat e modës dhe miseve shqiptare. Kam fatë që Djelzën e janë qenë, kur kam qenë pionier, kemi këndu bashkë në akordet e Kosovës, nga dhe televizion e përshqinë. Mentor nga ti na duhet vetëm zjedhe. Zjedhe, një nga duhet. Se fola pa po shumë për Djelzën, se pësë është në videoklipin tim të fundit, pra ndaj. Djelzën, ti zjedhë Djelzën. Kurse Nora, definitivisht është një ndërkëngëtare cila është më top, gjithmonë e manë ritmin e njëjtë. Zjedhë Nora për Djelzën. Kë zjedhë? Njërë. Po në këtë rast të zjedhë Djelzën. Bukur, kalujem tek tjetra. Agnesa Vufaj. Këtë zgjedhë është? Tani unë të dyjat i kam pasë videoklip, edhe i kam mike shumë mira të dyjat. Pasë që zgjedha Djelzën fillimisht, tani do zgjedha Agnesën. O, ndrogë shpeti! Rovena Dilo. Ikon, Rovena s'kam fjallë, është me dëvërtet këngëtare muzikës letë shqiptare dhe ka bërë hite ndër vite. Shpresoj ta shikojmë më shpesh në ekran, sepse nuk e kemi parë së fundit cili muzika po do një këngë. Okej, mentor? Kogja zgjedhje e vështirë përshka këse me të dyja kam bashkunu, si do mësë me Rovenën. E ke pasë Rovenën videoklip, do më thëmë? Jo, si. Në Top Channel kanë qenë një spektakl dyshet fantastike, kam pasë duet me Rovenën, që tani zgjedhje Rovenën. Rovena! I dashka... Kishte era diçka për të thënë mentor për ty. I do të matuar anë sa duket mentorin. Prandaj pas ngjel veçara po ti dy. Ngjitur me ke në katër ferma ke ndruar tre der tani. Po e shohim shihen e tij. Jo, është diplomatik. Ronela Hayati. Për Ronelën më pëlqen shumë rryma e saj, rryma që përdor, por mendoj që nuk ka nevojë që të egzagjerohet kaq shumë për vëmendjen. Sepse e ka talentin, i ka të gjitha, nuk mungon asgjë, kështu që ky është vendimi im. Edhe unë pajtohem. Pajtohesh? Pajtohem sepse Ronela ka shumë potencial. Ka shumë. Edhe mendoj që është pak jashtë stilit saj. Ronela do të vjen me një balad, sepse e di sa mundet me këndu, edhe ka një timbër zëri shumë. Ka dhe timbër, pa. Për prap jam të Rovena sërë. Duke që u mardua, duke që u mardua, era. Ecim! Eli Fara. Besoj se këtu do të ndryshosh, ta shi, se sa më të pjekura... Eli Fara me njerë, ndryshova Eli Fara, Eli Fara, Eli Fara. Edhe unë për Eli Fara, nja. Për Eli Fara, nuk ka komente negative për Eli Fara. Eli Fara është aji, i vetë miras që koha është relative, pra për njerës plakën, ke Eli Fara, koha ka me lukë. Ajo, edhe nësë është, ajo është plakur shumë bukur. Shumë, shumë bukur, kështu që... E nuk është plakur. Benjamin Borden. Si vera e kuqe, si vera e kuqe. Në sensin që edhe nëse... A më shumë qërin, ashtë për shumë. E përshëndesim Eli Farën. E përshëndesim. Korçarkën të kamën. Ta shkon me Elin. Në pafshëm Rovena. Qa Rovena, Elin. Në pafshëm Rovena. Enca. Enca Agjia. Enca. Enca është... Ka shumë energi pozitive, në fakt, po të shikosh portretin e saj. Dhe për Encën të njëjtë mendim kam si për Ronelën. Nuk kam pse egzagjerohen. Me thëmë në njërë në Instagram, kërë e shumë të palyër, gjanë më bukër e palyër.
Enë që më pëlqen që ka qenë empowerment për femrat që janë pak më të plota, kjo më ka pëlqyer shumë dhe i ka përkra, edhe kanë gjithë vetën përkraje morali ka pasur, për gjitha femrat që janë pak më të plota, më big që tojnë. Si shtot fjale urt, femra pa tullë është i tava pa pullë. Absolutisht, në stilin e vetë shumë e veçanë, po nuk mund të ndaj Elifare, Elifare është ikonë për më. Vazhdojmë Elifare. Në papë që menta, dhe Lej Kraja. Lej Kraja është prezentuese, ka ardhur së fundmi, është vajzë shumë simpatike, mendoj që kjo duhet të bëjmë më shumë, punoj më shumë për të tërhequr më shumë vëmendjen. Elifare. Një videoklip me Lej. Jo, okej. Albana Osmani. Albana Osmani. Mos ka që konflikt interesi së është dhe këtu dhe këtu. Një vajzë plot bot. Albana është vajzë inteligjente, vajzë plot bot, ka shumë informacion, ka madi më shumë informacion që zë duhet, për gjithë shka. Ja, ja, ja. Është super qik. Mentor? Albana është një dhe personat e parë që kam... Droje tani. Taku në kërë kam ardhë në Top Channel, po flasë në vitin 2003, imagina. Edhe më ka mirë prit me durë të hapura, se rezultati kësaj miqësie në kemi bërë një bashkëpunim para disa viteve, një këngë shumë bukur. Dë ndalojmë të ajo pjesa pak më vonë. Dë ndalojmë pak më vonë. Shka lidhim se më ka e këfollowin në Instagram, endë shoqe ime me emi në Tiran. Ta marim vesh pak të pjesën në Instagramit. Pse e keni e qëri tjetërin nga Instagrami? Jo, Luana, po zhvilloja një loj. A, është këlloja famshu që i heqë të gjithë dhe pasaj mërzit në disa njerës. Jo, jo, jo. Mentori pasaj s'ka Instagram apo as një rjetë social që ndanë misit e vërteta. Kështu që... Bukur. Ishte giveaway për kjo është të kjo. Aurina, da paska dalë. Iku e Elifara dhe erdi Aurina Hoxha. Aurina. Tani lufta o bëhe ashë përse i kemi të dyja në skenë. Po s'mu kanë në skuadrë, të qëndrojt e Albana. Nuk në ngele të hatri fare. Jo, jo, s'ka gjas mua. Vetëm të fjalë më se thuj tani, po... Aurila Hoxha. Tash, Albanës se kam pas dashurit parë, dashurit kështu, po dashurit mitësish, dhe nuk e harroj kur, kështu që dashurit e parë nuk harrojt është Albana Osmani në fjalë. Albana, followin duhet t'ja këthesh. Followin duhet t'ja këthesh. Followin duhet t'ja këthesh, hake ke. Tani po, e ndjek në jetë reale, ajo është marë në të nga këto. I kemi me gjithë të këta. Oke, Aurelën më së ma uqët, doja të flisje pak për Aurelën. Ska gjithë se jam këtu më thuaj. Aurelën më së uqën ka i shpet, apo se... Jepiti, flitëse, ne marim këmë një kërë Aurelën, se doja të flisje për Aurelën, sepse asë një nuk e një këtan të Aurelës. Hajtë fol më të sjellshme, më të edukuara, më të kulturuar që unë njoh. E vërtet. Faleminderit. E vërtet, ka një kulturë për të pirë në kupë. Faleminderit. Një koment pikant për Aurelën është që është më e mirë se ç'duhet. Wow. Për karakterin e kisha fjalë, se për pamjen nuk kam ç'a flas për pamjen e Aurelës. Dakor, mentor. Thash Albana qëndron aty ku e ka vendu, me ndër që t'kisht pas qenë ma herët Albana, definitivisht kisht qëndrun këtë ekran për shkak se është shoqja ime më mire në Tiranë, që se ndroj. Vetëm se duat të të themë, se po më thotë regjia ndërkohë që ti po fletë, që është fotoja e fundit, është zhidhja jote përfundimtare. Albana Osmani. Albana. Këtë para se të bëjmë celebrimin. Albana. Dhe të bëjmë celebrimin në kështë spontan. Më jep një muzikë martese. Martoj parë. Kur nuk përbesuar parë të martohem. Që marë është këtë shpirë që njeriu, në që mirë në që keqe, në që feste dhe në festivali që qera, në së mundje dhe gëzime, në intonime dhe stonime, në frimzime dhe pikturime, unë asat, dheri sa, a i lartë, unë asat, unë, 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 po që sa e të, po që i pra, pa trojnë unë asat, unë, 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 po prisim të pose jo. Naza. E, po ta ne. Ja, dhe u naza.
Janë të Aurelës, e shkosa e mirë, është mirë se që duhet. Do të bëj follow back. Atere, atere, ju shpallë burë e grua deri sa Instagrami të ndaj prapë. Gjo, të pak të këshu sa përsho, u martu njerë. Dhe të baj, Albani, u bashkëja po lojë. Dhe martu njerë me duet, të tani unë damu, martu... Nuk ishte ka që keqë kjo 2020. E di, mire kam të. Jeni qif që i vichiq. Muzik, muzik! Bëri. Ja një martes live! Yes! Wow! Wow! U martove më në fund! Vendosin sa kanë me se do t'i direk. Ta me orme të ndu ndorë shëmin era! Ajde shpat! Ta shëtisim botën unë e ti mërqa. Do t'i sa kanë maja, Albana? Sa ofronë? Unë e 7 kësha pas shëf. U qyqa, Albana keta 4. Pak, pak. Oke. Mund funksionojni, se ka e ti kishim. E ti, duke të mentori po pret puthje, në gjithë kohës që që të bëjmë më gjithë. Nuk të putheni. Mentor, 50 bomba, mentor. Ja të, Aurelës, Bjanka, falim deri gjithashtu, ke marrë, ishte dhe një tjetër, meri edhe të tjetërën, ndërkohë që më thoni pak pikët në këtë moment, apo të bëjmë lukarisim në fund të pjesës. E ato të shkoja, të Fifi të shkoja, Dani. Se ishte kandidati e fundit. Doja të di komentin për Fifin. Nga Bjanka se nuk e morëm komentin. Më falë. Fifin e njo vetëm profesionalisht që kam parë nga televizionin. E pse ma bune skip motër? Ska faj, u ndodhi martesa, u dashurua njerëzit. Ma bune skip basha shqeqare. A i ta bëri, a i ta bëri skip. Ka një sinu se sefte, deshe një që me pise. Pa që është të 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 Po për para, dojë realizim disa pjetje, si shtë ti, tek vëndi juaj. Shpejt e shpejt. Kjo intervjist e moderuar nga unë, fillon që tani. Oke? Ylka. Ti dhe bashkëshorti ytë keni plot 20 vite bashkë, si mund të bjetësh në një marrëdhënie kaq të gjatë? Me dashni, mos pore. Me mirëkuptim edhe me shumë funny moments. Nice. Po Astriti, bashkëshorti ytë, me çfarë të ndihmon rreth vajzës për vajzën? Vetë gjithonjë nuk e ka provu se tjera të kërë. Mes gazetarisë dhe muzikës, ke zgjedhur këtë të dytën sepse fiton më shumë para? Jo. Për? Për? Ma dënë qefë, ma dënë zemra dhe mendoj që është diçka që... Ta e pajnaj. Pak ma shtirë më bose gazetaria. Kur ta e pajnaj, ta e pajnaj. Skip it, avdhe. Do të doje që vajzat të ecën në hapat e tu kur të rritej? Po nuk... Kishë konë hiqë ma keshë nëse kishë hecë nga opat e babit. Nice. Që më qatë trupe. Ju e një bërë prinder pas 19 vite shmartes. Pse pritët ka gjatë për këtë moment? 9 vite, fakti, kemi martes. Nuk e di, erdhe gjithë shka ndodhë në kohën e vetë, se di. Në kohën e duër. Nëse dë i rikëthesh e prezentimit, cili do të ishte emisioni që do të dëshiroje të kishte vullën të ndë? A e kime në nëjë? Jo, se pasa me në. Se di, këto shot, si bën Loana, janë tjerë zakonshme, dhe më thënë, dhe lupin shumë energji, shti që
Ndoshta është ndër të paktat moderatorët që mundet mja dolë me një organizim kaq të mrekullueshëm, edhe me qenë ma e bukra botës. Edhe kush nuk do t'a lakmon të një show të tilë që ta kishte? Okej! Zonja dhe zotrin, kjo ishte Ylka Kuqi dhe mikrofoni është për ty. Shiko ku shkuan. Pa. Me pik ose me puk? Kuadra blu, 410 pik. Mirë, do kemi vakë e 700 ca.
Jo keq bluja, jo keq. Kjo tregon që jeni më lart ju. Mos gënje, ha. Kam çabëj. Prita them kështu, duke qartë. Thuaj me vjen. Mos ja rezi, mos ja atë. Thuaj me të reja. 490 pikë. Kemi hapur dyert nga 10.000 lekë të hidhni ke kafja, ju lutem. Jo, ama. Do bëjmë ca improvizime të lezetshme. Pse? Ka ca këngë të mira që duam t'i rikthejmë. Na, shpati? Okay. Ja, unë jam dakord. Dakord. Ka këngëtar që mund të imitojë shumë mirë. Gjithë këtë e moderon Ylka Kuqi. E janë mes të skenës? Mos sillni pak skenarin e Ylkës. Ylka, të kemi realizuar një skenar që të dish se fraze se je moderatore e këtij spektakli, më qenë se më the të gjitha ato fjalët e mira. Po ta di. Po të lej skenën. Po ta di, po ta di. Do ta thoja privatisht. Nuk preferon ta realizosh? Po, unë dua të shoh se moderatore. Po si jo, kemi qenë njëherë bashkë, ti thotë. Kemi qenë emisione. Bashkë, kemi qenë moderatore bashkë, kishim bashkë prezantuese me mua? Kur? Kemi qenë e diel. Po kemi qenë të bashkë, ka qenë Ylka me ne? Po, po. Ua, më di, kërkoj në djesë, nuk bajë më të gjë. Kam me një me mërje. Që lovi goza Kosovë Shqipëri. Po. Më vjen shpire, shti është tukë mbaj mundi, është fshirë nga gjithë kjo nga arkesa që ti shek tu në skenë. Pa, mëra. 2020 që ti do e sufrosh me sukses, që kjo është skenari ytë, unë po të le skenën, po pushoj pak, se si shteti u lodha pak. Bo një hyrje, një hapi. Okej. Mirë se erdhët. Shikues të dashur të emisionit Shiko Kush Luan, dua t'ju them që unë jam shoqja e re. Mike e vjetër. E Lion Queen. Dhe sot, ajo Mala Knatsin që unë t'i bëj disa pika prezentimi kështu. Alla Kosovarëshe. Do të shkoj të kë kolegja e këtyre këtu. Era Rusi. Era Rusi. Era Rusi nuk është vetëm një këngëtare e talentuar, por edhe një imituese shumë e mirë. Si thua, të imitojmë disa nga kolegët tonë? Sa pikë dërë e abëshirë? Një që faret se kë si do dërë. Jo, pazarin motër. Sa pikë se nuk luaj nga vëndri fare. Shiko, shiko të falin e. Shiko të vajsë. Njërë e hajë, se po të hamë dyërë, pas e mi budalin. Unë nuk korruptohem kështu, lecë, që më ndonjë uve. Jo, s'po duat bëjmë një djelë. Shka du të leje për në këmbojnë. Kej, për dispozitën të japësh pikët maksimale, se pako. Një sekundë, kush janë pikët maksimale që jep njërë, që ta marim vesh? Nga 10 deri tek 50. Po, di si. Tani do që do t'i them pikët, nuk do t'jen surprizë për ty dhe s'do të motivojnë. Jo, po, nuk ka lidhje. Le t'i bëjmë surprizë pikët. Jo, jo, ti mund mjapësh edhe 5 pikë mua dhe unë. E se nuk do dalësh keq. Jo, jo, talenti i vjen pa lek do dalësh keq. Pa lek. Pa lek vin go lek. Tash i vjen që vetë kënoj dhe vin interpretojnë, që do të më paguash dyshifë. O, ti je bira. Ja, mund të ja. Më fair play se kështu zdi. Si? Më fair play se kështu nuk di. Jo, pra, e pra, ta marim vesh të fair play që s'është këmi ulta. Për qa po luajmë? A i kënd po imitojmë skuadrë? Nga kush skuadrë? Këngëtarë? Këtë duar të tizi? Udhra? Kolegët tona? Po pa nga kush skuadrë? Të imitojmë. Si ti, e nga si këta që janë këtu, por nga ata që janë atje. Atje? Po. Jo orkestrën. Ja skene, ja skene. Estrada, estrada. Pra pa ekranit. Zid vet. Këtë imiton ti. Për shembull, bëjë Ramzi Osmanin keni atë këngën e bukur bashkë. Po, falemderit. E shë se i di këngë të tua. Vullevu mikrofon? Ta këteu. Në mikrofon. Ti gjëmë, se kam delur, kam fjetur dy javë me zërin e Remzies në vesh që të bëja lullet e sajt. Dhe di si tha Luanën kur erdhi në studio, tha se bëra pak thjeshta, se kshu është kjo kanga, tha. Tha shqyqa falemderit shumë që e bëre thjesht. Imagino si mund ta bëje të ndërlikuar. Hajde shojmë pak ato dy javë. Ka të mësuar. Hajde, era, pikët.
do t'i jap nëse s'do bësh. Ea. Po do ta bëj nëse s'do ta bëj. Hajde pra, jepi. Jo më nuk është. A kemi nevojë për ndihmën e orkestrës? Po, okay, delat e zemrës. Russian Wind. Delat. Një dashni si kjo e jona, as jo nuk e ka. Një dashni si kjo e jona, as jo nuk e ka. Arni qika e jarana, me shuplaka. Arni qika e jarana, sot është nga përgjere. Ja, ja. Unë ja dhe 100, jemi në regull, pa problem. Një sekund, qëfar tha? 150 pik. 150 pik. 150 pik, keni marrë më do ma marrësh në qafë skuatë. Po ju jeni marrë më qafë që kur filluat lojën e filluat shumë. Ju ka qikë modeste me zemër. A, po të shikë. Me flasën me fakte. Do shkojmë tek shpati. Shpat, 200 pik, zemër. Shpat, je zemër e modhe, Deli. Je, shpat të kërko pikët njerë. Jepi 600 pik, jepi vëse. Nëse ke qenë adoleshen, një qek. Oke, arrim të shpatit, sa shpak? Po. Nëse ke qenë adoleshen në vitet 2000, e ketë pa mundur më stimbash këngë si Agjami, ndahu kushtë ndahu prej me jetë, dhe më thënë edhe motra i me që i ka 17 jetë, e këmdojnë e din këtë këngë. Andaj, në shiko kush luan, shpat ka sopi, me laj, fasi. Na rikujtoj hitet që kanë shijuar. Mikrofonin dhe t'japi ma shumë zërë, se zëgjohesh. Do t'japë tani mikrofonin, po më thuaj pa kush është kënga e karrierës tënde. A, shumë këngë. Një dy... Një dy... Një dy... Mi japë mikrofonat? Valle Kosovare? Valle. Jo, jo. Së më miriste? Jo, jo, kënga që shënjon karrierën tënde, cila është? Valle Kosovare. Ka këngë që mbaen ment... Valle Kosovare. Publiku voton për Valle Kosovare. Valle Kosovare është për Aheng, për shemb. Unë votoj për kush të ndau prej meje, për shemb. Nga këto tritë, kush të ndau pra mbahet mend nga... Nga gjithë ne. Gjitha të rëshetet kanë prerë damarët, për kush të ndau prej meje, ti bë modestin këtu. Jo, s'tash është... Një dy. Prej meje, ka qenë kënga që kur është transmituar, a ditë që e kam edituar, është transmitu, s'ka pas lokal që se kanë lëshu. Më dhënë, ka godit me njëherë, atë ditë ka godit. E vërtet. Shumë interesante, po. Tani, do improvizojmë cilën nga këngët? Hajt, kush të ndau prej meje. Kush të ndau prej meje? Ja, do ma bëj muzikanti. Do këndoni pash? Mund të ambështesim pak? Jo, live. Shpati këndon live. Më ke thënë... Bëj, la. Më ke thënë se asgjë në këtë botë prej meje së të ndanë por tani që afer së të kam. A ta bëj me piano, am lejohet. Po. Se une për ta bëj. I meriton 26 pikë. Sa pikë japim? 200! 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
27. Më shko shumë lartë. Edhe që i rash pianos 400 duhet. 400. Dëgjoj. Më shko shumë lartë në pikë, jo se. Futi që dhe lekë të furgonit që shkoi deri aty. Nëse nuk do shkojmë dot te rrota, nëse kalojmë shumë pikë. Zemrën e skemi shumë. Skemi shumë sa pika skuadra blu, më thoni pak. Jemi shumë rënd. Futi çik dhe lekë të pirë e furgonit që shkoi deri aty. Shumë keni. 50 mjafton. Jo, jo. Jo, zemër do më të më korrigjosh. Jo, meriton shpatin, meriton 100. Meriton 100 shpatin. 150. E 50. Tu bo pazar. 200. 200! Bravo! Do e mbyllim me shpat kasapin që do këndojmë çfarë? Do përcem, do këndojmë të orkestra. Luana! Fifi ta lirën vëndin. Jo, se kemi mbyllur, kemi dhe një pjesë të fundit. Kemi dhe rokon. Kemi dhe një... Shpati të orkestra të lutem. Të orkestra. Të orkestra. Të orkestra. Të orkestra. Të orkestra. Të orkestra. Zemra nuk e tita Peri sa atë unë e pash Më shikon të disi me shumë stila Sa I bukur fusta një pika pika Që shkel që në sytë e mi Qika po do kjeshti si latina Latina Qika Për ty do bëja gjithka o qika Je si zoje si latina Për ty do bëja gjithka o qika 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 Për ty do bëja diçka o qika Je si zoje, si latina Për ty do bëja diçka o qika Latina Latina Son të zdu ata ti Kuje dhe me këfle Hajde maestro, bjedhi maestro Një këndeq për ne Kape një akord Po si do që të jet Ajo leta, ti se unë më Kam rishu akrejt Do të dehem, e të prehem Këtë në pagjum Jo nga vujtja, por nga gzimi O i lumi unë Sonte do të pi Do të pi, e s'do të ndalem bjeri Maestro ti, bjeri se rehat pori O sonte, do të pi, e s'do të ndalem bjeri Maestro ti, bjeri se po hedhim vale hey. Do të pi, e s'do të ndalem bjeri hey. Bjeri se rehat pori, o sonte ose haje, por me tortat, ndaj ose tortën. Çfarë ndodh Aurela? Ne imagjinoj gjithkohës. A ke frikë që do të jetë kjo vështirë? Nuk e di. Ju s'po dal kjo. Në rast se refuzojmë, po unë gatuaj shumë mirë. Në rast se refuzojmë të përgjigjemi, kemi tortën turive. Në surat, në surat turive. Në rast se përgjigjemi kemi Ne sa pikë kemi? Ndërkohë. Të bëft mirë. Sa pikë? Sa pikë kemi në rast se përgjigjemi? 20 pikë. Ta vlerësojmë. 20 pikë. Po rritej një çdo atë 30 pikë.
Dakor? Edhe një qikë, edhe një qikë. Jo, jo, bol tash, i bom pazare. Si, kemi qita misioni që bëjmë pazare. 30 pik. Mirë. Në rast të kundërt kemi vetëm 10 pik dhe tortën në fytyr. Albana, pyetjen tënde për shpatin. Shpat ka sapi. A, edhe për hajë. E kemi vënë re. Dhe janë darë dhe lajme publike, rrëth lidhjes tuaj që përshkon drejt kurzinit në martes. Po gjetë dhe gazetari jam rakëtë. Vëmra? Dhe gjo me vëmëndje. Pra, paka shumë është mësuar që përshkon drejt martesës. E kemë me gjithë men? Kemi në plan, po. Oke, urime, së pari. E dyta, sot në Shiko Kush Luam, nuk e dim nëse jemi plotësisht të sakt, por vëmre disa nota nostalgjie për të kaluarën. Po. Ne e dim, po nga lajmet, dhe jemi shumë të lumtur për ardhjen në jetë kur të vi koha, të një bebi të ishtë të fejuarës tënde, Afrodita Dreshaj. S'është e vërtet kjo? A, për jetën e saj? Po. Qa më dojë unë në jetën e saj? Jo, tani kërkesa jonë është kjo. Nëse ti preferon, ta urosh Afroditon sonte. Nësë preferoj fare të flasë për ta. Ose të ekzekutosh tortën në portretin tënë të bukur? Doaj një këshu. Jo, s'ka zitje. Shikos se unë po hyra punës dhe qoj dhe në fundë që odo e urosh. Mikrofonin! Ose unë hitë! Po që mu desh mua se mua avesh. Mikrofonin! Mikrofonin? E kam, e kam. Okej, më falni unë. Ska problem. Falim derit Albana, shpati, si e? Vendosja mikrofonin, jo, sa për të dëgjuar shpa më. Ke shansi të ma kesh me mjetën monedë, po të e një rada. Bardi, bo nuk gati se këtë duhet t'ja qëtë dikur. Gjithës si për të në rast, i ta urojmë Afrodita Dreshaj. Sigurisht. Dhe të urojmë dhe shpat ka sapin, të trafikohen me... Me Selvijen, se më tanë që e ka e me Selvijen. Dhe shkohesh. Okej. A dhe mënëma duhet të talan surat. Mund të pastrohet. Shpati mund të pastrohet. Se nuk letë zonë të të pyjtë në kështu. O, sot i madhë mund të kursesha pak po. Okej, shpat do largosh, do pastrohesh. Atërë pyjtën për bardin e bënë së rrishti. O, bo, bo. Jo. Do t'i largohet. Ej, ju betojmë... Bardi e gati. Po, po, gjithë. Ju betojmë nuk jam këshu në jetër në ale. Bardi, ne duam të na thuash sot emrin e reperit shqiptar që ke respekt për artin e ti, si dhe emrin e një reperit njohur shqiptar që ti mendonë se e ka marrë famën kotë më kotë. Ndaje me ne sot në Shiko Kush Luan, ose ti e di si ekzekutor tortë. Si funksionon. Na i reperit që meriton ko shumë. Një emër nga duhet. Ne duham një që qëndronë top të listën të ndë. Hajde, mos ta them unë. Shpejt. Qa thonë MC Kresha? MC Kresha? Okej, kush është artisti që e ka fituar kotë më kotë famën? Paj, momentalisht nuk është nëjë kush që e ka fitu kotë. Ja, mos të bëjt diplomatë, se e dhe reper, ju jeni pak të drej për drej. Për mos me hongër të urtën duhet më bëjt diplomatë. Je i sigurt? Ajde Albana, jo. Ajde Albana, pak suspans, qepa, landi. E, po prapu du të për. Pak, pak. A ka tjetër? Jo, ishte një ndamë në dy pjesë. Lartohan, Albana, ka studi që ka rëzikshme. Tjetëri, rrë. Wow! Rada të Albana, leja, urejda! Albana bëjti gjithë për gjithë lani. Nuk është bëjtja një. Së është e jo t'ja kjo? Kjo është e mirë. Kjo është ideja. Do t'ja bëjo. Shka pjetje, një shoj qërë torta. Ecim! O, zoti madhë. Ishe vështirë, e shonë në sytë e tu. A, ma ishe vikë, pase. Njerë vikë nga ura vajbrore. Okej, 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 kemi një provokim këtu. Gati. Aurela. Si një vajzë me silë dhe seksi, duham di mendimin tëndë se cila nga këto vajzat të show biznesit do e shpalës mis dhe cilën nga këto të dyja shoqëruesen e misit. Filojmë, pra misi dhe dy shoqëruesen. Oriola Marashi, Dorina Gegici, Angela Martini, ndaje ose... E shumë e bukur kjo torta, të ndrejten e shumë, së kërë është gjunatja për plasë është fityrë. Shiko, jo, prit, një minu. E ka të thjesht, Aurelia, e kam shumë të thjesht. E kam shumë të thjesht, tani. Atëherë, të në vërtetën, Angela ka qenë një nga vajzat
e mia të preferuara të ekranit shqiptar dhe vazhdon të jetë gjithashtu, por nuk është zgjidhja ime sot, jo sepse Dorina është motra ime apo shoqja ime më e ngushtë apo gjithçka, por realisht tani unë mendoj që është një ndër vajzat më të bukura shqiptare. Dhe jam e bindur që dhe Angela dhe Oriola ndajnë të njëjtin mendim me mua. Kështu që shoqëruset pastaj mbetet. Sipas radhës, po prit se ka publiku kuriozitet se ka luka shkollaj. Atëherë, Dorina Gegici shpallet fituese, Misi dhe shoqëruesja e parë është Oriola apo Angela Martini? O zot. Është, okay. Është Angela. Okay. Dhe pastaj pa diskutim që vjen një ndër të preferuarat e mia gjithashtu dhe një ndër vajzat më të bukura shqiptare Oriola Marashi. Dhe gjithashtu e di që Oriola është dakord me mua për zgjedhjen e Angelës. Nuk e ngel hapi asnjërin, jam e bindur. Okay, shpëtove. Yes, të dua. Shpëtova edhe unë, mund të vazhdoj radhën. Vazhdoj radhën? Jemora. Okay, Aurela, ecim. Okay. Era Rusi. Merr pjesë për herë të dytë në festivalin e fund vitit. Ndaj sot, në Shiko Kush Luan, duam që këto emrat në rëndisësh nga konkurentja më e fort dhe më e dopta që marrin pjesë po ashtu në festivalin e fund vitit. Okay. Angela Peristeri, Evi Reqi, Manjola Nalbani, Kamela Islamaj, ndaj e sot me ne, të informacion, ose tortën Albana, se unë s'ka maj shumë. S'ka me mën të hazë. Gjëpë, që maj e pak që të sotë pak emrat. Tani duhet i rëndis nga e para ke pesta. Tek më e mira, jo, më e mira dhe më e dobta, si pas teje. Unë e di. As njëra nga këto nuk është e dobët, po mirë, si pas rëndikës. Atëherë, më e mira nga emrat. Për mendimin tim, Manjola Nalbani meriton respekt për vitet që kanë karierë. Angela Peristeri, Kamela Islamaj, Evi Reqi. Oke. Pra me dopta Evi Reqi. E superoj. Nuk është me dopta. Nga kohë, nga rënditja. Oke. E superoj, ta. E ta. Dakord, era pyetjen për Ylkën. Po. Ylka je një nga këngëtarët më të njohura të muzikës live. Si profesioniste dhe artiste me shumë vite eksperiencë, duam të na thuash sot, se cila është këngëtarja shqiptare më e mirë dhe më e dobët e netve live. Daje sot, dy emrat e njohur shqiptar në Shiko Kush Luan, ose zgjidh. Ose zgjidh. Ose. Qa të themë unë të shi? Si për e sheva tortën Ylka e ka vu synin, kështu që... është e freskët të beton. është e freskët, edhe shishme. Shumë e mirë, valla. Shpati. Jam e di që është e vështirë, nuk di që të themë të shi. Jo, e di që jam urit një qekë, do më thonë, po... Të marrë një të vogë. Po të ma e pjekë të të voglën, së të bëjë keqë. Jo, jo, do përgjishëm. Oke. Do përgjishëm. Atëherë, këngëtore të mirë live, ka shumë. Nuk i kam dëgju të gjitha, dhe me siguri do t'i hyjë në hak dikujt, nëse them emër. Mirë po, së fund mi kam përmend Artiolën në një emision në Kosovë, ku ishë aftuar. Ndërsa sonte, po përmend dikën prej atje, që të bëjmë një balancë. Një balancë. Okej. Por jo, do mbetem këtu. Do mbetem të Aurela Gaqe. Okej, si më e mira. Si një ndër këngëtare të mija favorite, do më thënë. Edhe live, edhe playback, edhe qysh dush. Ndërsa për më të dopta, dhe ishte asi, ishte pytja tjetër. Po, këngëtarja shqiptare e live, më e mirë dhe më e dobet? Më e dobet, a disi, ato që janë të dopta në live, nuk këndon live, këndojnë playback. Dhe ti më mirë thua një që se ke dëgjuar në live edhe bira. Jo, pëse do t'i hynë hak, se kush e di nështa dhe nëse nuk këndoj mirë. Nuk dëgjuar. Si, po nuk e di, pra, gjitha që i dëgjoj live, këndojnë mirë. Atërë, me gjithë se ta gjysëm përgjigje. Pritë më pritë jam përgjigja. O, Ylka, unë më ju sa këndova live jam top. E di si, Albana Osmani këndoja më re në Shqiptari. Skandal. Dhe live-i të më thënë nuk janë në skandal. Më dali përpara. Shpëtoj. Thank you. A pranohet? Jo, po pranohet, pranohet. I thebë e mra në rrëllë. Adin kur e bunat, shiko kush përgjigjet marët, njerëzit që jënë këtu së përmenë.
Ajo ke loj tjetër. Jo, është e njëjta. Janë ndru. Jo, jo, e njëjta rregull ekziston gjithë katër. Ajo zgjodhi Luanën. Kush e zgjodhi Luanën? Ku mos zgjodhi Luanën? Për çfarë? Në lojën e sotme isha vendosur në lojë, isha vendosur në pejë. Ne jam me problem. Po nuk më fal. Ka familja ka qenë. Ylka, atëherë vetëm e di si. Dgjoj, vetëm pak. Kur keni bën rregullat kjo akoma ka qenë pa promovuar. Cila të drejtë ishte ajo kënga, fal, ajo kënga i konja 20. Që ta bëjmë, se duhet jemi drejtë edhe me situatë të tjera, do nuk mund ta bëj sikur po e kalojmë sepse bardhë bëri të njëjtën gjë dhe nuk ja pranuam. Mund ta bëjmë vetëm pak sekonda. Shtinë sa shumë e bëre. Se kisha unë dorë. Mirë, e quajmë se femra është delikate, mos ta bëjmë pif. Vazhdo me pyetjen. Po ju pse keni ikur gjithë lart? Jo, po kemi frikë. Afroni. Ju ka pyetjen e mentorit tutem. Po. Okej. Mentor, na thuaj sonte arsyen pse nuk flet ende me Fifin. A ka patur pra paskena zënka juaj online dhe a do të pajtoheni sonte në Shiko Kush Luan? Një për qafem ose tortën? Jo, nuk është vërtet. Okay. Me Fifin jemi përshëndet për kemi ardhë, për kam ardhë këto dhe ma herët jemi përshëndet. Kjo nuk është vërtet që s'flasim. Po, se dhe që tjetë, definitivisht, Fifi është shumë tajnë. Veç skip ma buni ma herët. Fifin, po, definitivisht, ka me për qafu. Një për qafim, Fifi! Më përqeju mentor se si e superove. Pyetjen tënde për Biankën. A thua ishte për qafimi vërtet, apo? Besoj që po. Besoj që po. Qa? Kemi në një pik për këtë. I lama të mbetit mbrapa shpina në të moment. Ja, zdigjon. Mos ma kini bo pytjen. U përqafuam tani. Mos na e prish momentin e dashuris. Mos të bo pytje mu, motra. Atina i doj bo pytje. Unë jam këmëtore. Ndërsa e pranove përqafimin, e pranove dhe... Mentori pytjen për Biankën. Bianca, na thuaj sot në Shiko Kush Luan emrin e vajzës së njohur shqiptare që ka bërë më shumë ndërhyrje estetike dhe emrin e asaj që ka nevojë të bëj pa tjetër ndërhyrje. Ndaje me ne sot dy emra ose tortën? Kjo torta më shkon shumë me fustanin, po më vjen keq për fustanin. Zgjidhja është e jotja. Na thuaj emrat. Tani, vajzat shqiptare kanë bërë ndërhyrje në masë, me thënë drejtë, dhe nuk ka asë gjithë keqë, unë nuk jam kundra për kundrazi. Pse jo, por njën ka vajzat që të thoja që, jo që ka bërë më shumë, po që ka bërë një ndërhyrje të gabuar, të thoja është Megi Pojani. Dhe që ka nevojë më shumë ti? Fatma, për mimikën, thjesht për mimikën, do të sugjeroja pak baby botox. Dakor, quhet. Ka shumë se e rëbide më pyetjen tënde, sfida e fundit, është për Albana Osmanin. Ke edhe ti pyetjen tënde. Si po rrim gjithë lartë, se ta një bashkoni gjithë për torë dhe në Albanës. Bianca, pyetjen, jo, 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 gati pa bërë pyetjen jo. Të bërë ma gjiri, Albana, përse i kështë. Jo, jo, prit, prit. Albana ka pyetjen thjesht. Se po prit përse më përgjigje frisa e o në gjatë. Këtë, i që partë. Halo, Lali. Partë. Orezi, po e ka pyetjen e thjesht, Orezi, nuk e ka të vështirë. Bianca, të lutë të vështirë. Pyetjen, Albana Osmane. Po, njështë në Osmane, pëtë që të Albana, tani që televizionin po është si publik, a mund të na thuash se cili... A mund të na thuash se cili program shqiptar të duket më i miri dhe cili më i dobti? Daje sot me ne në Shiko Kush Luan, ose... Haje tortën! Tortën! Asi tortë pa këthyër përgjigje, nëse revozon pastaj, ju lutëm. Programi më i miri është ai që mungon, që do të drejtoja vetë. Qarë ishte vazhdimi, qëfar nuk më pëlqenë? Më i mirë dhe më i dobti. Më i dobti. Cili nga programe televizive është më i mirë dhe kush është më i dobti? E di në Top Channel për momentin nuk më duket në standardin të paktën të djelave që ka qenë më përpara. Torta! Albana, e ja këtu tani se me ty kemi një tjetër moment, vendose pak. Jemi gjentilët shumë. Ta o që rezi, rezi. Në ndimoj pak ju lutem.
Aurelës, unë ndihmoj pak, ju lutem. Okej, ku e kemi librin? Më ndihmoni pak me librin, po e ndihmoj vetë vetën. Opa. Kam edhe një sur laps aty. Ke edhe një sur laps? Po, nuk mund ta sillja. Kush më thotë të shënuar më përpara? Atëherë doja ta shënoja tani, ndërsa jemi live. Çika, libri më i ri. Po. Çika në betejë me inteligjencën artificiale, është një libër që ka dalë publikisht 10 ditë më parë. Ndërkohë që bëhet fjalë për një ekip të rinj, të cilët në fakt zhvillojnë një betejë, të cilën e kam quajtur betejë më e ashpër e historisë. Në këtë betejë të gjithë ne njerëzit apo njerëzimi në 100 vite kohë, aty ku dhe daton libri im, duke se ka shumë gjasa të përballet me armikun më të madh që është teknologjia e cila do të marrë kontroll mbi ne. Atëherë pa e zgjatur shumë sepse duhet lexuar ky libër. Faleminderit madje edhe për kohën televizive për ta përmendur këtu. Do ma dhurosh tani mua librin apo duhet ta blej? Do ta dhuroj. Okej. Okay. Sepse jam e lumtur për faktin se po flas për këtë libër në këtë moment, sepse edhe programi Luanës në të vërtetë ka audiencën maksimale dhe nuk duhet ta harroja pa e thënë këtë. Faleminderit Albana. Atëherë, libri, po. E kam një ndërhyrje do ta. Nuk dëgjohesh. Jeni dëgjojmë këtu. E mban mend thosha dikur ne do ta zhdukim fare xing mermalin. Nuk është më sot. Është duke që po kushtuan. Po pse duhet ta thosh mikrofonin im këtë? E ba o që vini a i regjizori ka ura. Shiko, këto krasime nuk janë të nivelli tonë, ne presim standarde shumë të larta, se kështu e kemi pas zakon. E mbani ku e kishim. Të kthehemi tek libri, po. Libri ka dalë, siç e thash, në publik, është shpërdarë në gjitha libraritë në Shqipëri dhe në Kosovë. Gjithashtu ka dhe një opsion në faqen time zyrtare, Albana Viz në mes, siç e ka dhe Top Channel, duha ta përsëris të. Viz Osmani, pra albanavizosmani.com, aty është një opsion për ta blerë në 80 shtete të botës dhe shumë shpejt do të dalë edhe në Amazon në gjuhën angleze. Dhe ka edhe surprizat të tjera, është edhe një audiobook që do dalë për para festave të Krishtlindjes dhe vitit të ri. Me pak fjalë, të gjitha këto lloj formash për të lexuar të libër, bëhen për të vetmen arsye. Unë ja kam dedikuar të rinjve dhe atyre që shohin nga e ardhmja me vizion. Kështu që shpresoj që ta blini, ta lexoni. Për çika si Albana Osmani, që është shembull suksesi në gjithçka që bën. Shumë faleminderit. Faleminderit Albana. Unë dua dedikimin tani. Po, siç e thash, atëherë, dua trokitje publiku dhe pak suspans. Për Luanën. Pasi ta lexoj, t'ja japi çunave. Kanë ankesa kapitenët. Ja, çunave ua kam sjell, e kam ja, sjell, okay, te makina. E keni dhe ju duratën. Po, pa diskutim për ishe... Për Luanën, my superstar. Po, po edhe my elis. Po, je, je. E vogla jonë, arsua pse unë i them e vogla jonë, është sepse unë dhe Marina e kemi trajtuar kështu si të tillë gjithmonë, po është bërë një alamet gotë sot. Faleminderit Albana. Nuk e di pse skuqem kundrejt komplimenteve, s'po kam fjalë të them, por jam e bindur që ky libër jot do jetë bestseller. Faleminderit shumë. Sepse ti shkruan shumë bukur dhe është një dëll që e ke pasë që e vogël. Faleminderit se thash po, aha, ashtu është. Thuaj edhe një. Jo, është vërtet. Atëherë për Luanën, my superstar e vogla jon me dashuri nga autori Albana Osmani me shumë kënaqësi dhe me gjithë zemrën time. Ma jep tani të zemra ime? Faleminderit shumë Albana, të shkoj sa më bashkët. Kemi mbritur në fund total. Flori, kush e rrotullon rrotën? Më duhet një, jo 5. Si gjithmonë. Më duhet një. Vështirë, vështirë, vështirë. Më thuaj vetëm emrin. Erës, Era. Era Rusi rrotullon rrotën për skuadrën me kuqe. Lesi. Jo, jo, më duhet një nga skuadra. Po. Qema me qaj lesi që? Ylka. Ylka kuqe. Qa për të bëj? Dë rrotullojmë rrotën. Eja. Hajde dhjim të qeke. Era, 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 era. Më duhet të di sa jemi me pik. Sa jemi me pik që të dim kush do rrotulloj rrotën. Jam e kuqja për para. Ne jemi me borxhe. Mos i këtem kurizin kamrave, ju lutem. Skuadra e kuqe. E shef. 800. Afganistopolli. Ha, skuadra e kuqe 800 pik, me skuadrën blu 890 pik. Në këtë pik duhet të rrotulloj skuadra blu e para era, sepse ka më shumë pik, nuk ka të lutem. Në qa fitem në? Porime! Jemi gati? 3, 2, 1!
Po qan, jeni të lumtur, ha, erdhe sol dhe fat. Dhe mbaq të sitari. Sitari me 28 fëmijë me 29. E 29-a duhet isha e 30-a në fakt. Kam një pyetje. Edhe si pasqyrë që nga. Ti bashketon tani me gruan tënde të ardhshme? Kështu që ta ajo shtëpi do vendoset. Po pra, po pra, ta i morën kupat, po për neve diçka për këtë mund. E diçka ka për juve dhe për skuadrën tënde? Torta. Pushimin në Turki diçka. Jo, ashtu nuk ka, por ka një super kënaqësi për gjithë ne që do e mbyllësh ti këtë fund programin. Me hitët e tua. Disa nga hitët e Tiello, e mentor Azirit, se na ka marrë malli shumë, ndërkohë që i falenderoj Shpat Kasapi, faleminderit Ylka Kuçi, faleminderit Bianca, Aurila Hoxha, mentor Azirit, Era Rusi, Bardi, Antana Osmani, faleminderit shumë. Lori dhe Resi pa ashtu. Dhe gjithë ju që na keni ndjekur deri në këtë moment, shihemi të shtunën e ardhshme. Ky ishte shikoj kush luan për sonte. Mentor Azirit, skena për ty. Zdi kume të bom, zdi kume të gjem, bukur di me u fshe. E në të djej, i dhe unë jam krejt, zemrën jetu i mashme. Ti mire di, luam pa frik, e tje ndo me mashtu. Për mu mjafton, ajer me thi, që më rëti sa ta duke të mërë mara e lecoju në do dhe a ta di sa shune kam përsrit e bashk me fry me fundit kam bëndzje. La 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 la
Shëntima ke lartë